Mirëmëngjes miq, mirë se vini. Është ora 6:30 minuta. Tashmë si çdo ditë, është fillim jave dhe do të takohemi këtu për të vijuar deri në orën 8:30 së bashku për të ndarë fillimisht informacionet dhe më pas edhe komunikimin e drejtë për drejtë me ju. Është fillim jave, ju uroj një javë sa më të mbarë, sa më pak halle, sa më shumë gëzime për gjithë secilin për jush dhe sigurisht sa më shumë zgjidhje. Është një fillim me shi, është rikthyer koha me shi, pas një kohe relativisht të gjatë të cire, mbrëm ka qenë një natë e ngjeshur me reshe shiu ku ka pasur edhe problematika, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Vlorë, ndërkohë që problematika janë shpërndarë edhe në zonat tjera të vendit. Pa humbur kohë, do të fillojmë t'ju sjellim informacionet, në fakt janë nëpërmjet shtypit të ditës, ato që vijnë tek ju si informacione 24 orëve të shkuara. Dhe fillojmë pa humbur kohë me titujt e parë të gazetave, është Gazeta Shekulli, e përditshme e pavarur, dhe titullin e saj të madh i ja ka rezervuar pronave. Ligji i pronave, pronaret refuzojnë kompensimin, kreu shoqatës Vorpë si skema e përfitimit qesharake, shpresa jonë në Strasburg. Kontestojnë formulën ku marrin vetëm 20% të vlerës nëse të rrihen me njëherë shumë. Në drejtoresha e ATP-s Qato e pranon, nuk kemi pasur shumë aplikime në agjensi se nuk marrin me në vërtetimin e gjukatës. Është ky shkrim pra që e keni në faqin e parë të gazetës Shekulli. Ankimimi i kushtetusja në pritje të opinionit të Venecës është një shkrim në faqin 7 të gazetës Shekulli. Ndërko, titulli tjetër, i madhë është linjë prostitucioni në Gjermani, arrestohen 5 persona, goditet grupi kriminal. Dy vajza shpëtohen nga rjeti, policia ndjek mjetin autorëve me Porsche. Detajet e arrestimit është shkrim që gjenin faqin 16. Mbetjet qeveria u nxitua me ligjin, nuk është më katë të korrigjohesh. Kreu i PDS-s, aleati i PS-s, paralajmëron se ky ligj mund të ketë ndikim në zgjedhjet e ardhshme në faqin 4 dhe 5 intervista Pascal Milos. Krye të gazetës, kemi edhe titujt e tjerë, është pra drogë nga ishmi, trafikantët italian i shpëtojnë policisë shqiptare, por prangosen nga fqinjit në faqen 14, sa duket dështoj nga e kanë provuar nga deti trafikantët me drogën në ishëm. Mario Brunetti, filozofia Antonio Gramsci dhe lidhja e tij me Shqipërinë, faqen 18, 19 dhe 20 është kjo speciale, pra kushtuar një personaliteti si Antonio Gramsci. Vështaria, Rozhniku, fshati që prodhon rakisi në kohën e verit, Beqir Fiska, ish kryegrononomi, flet për biznesin e ngritur si dhe për rakin me ngjyrë si konjaku, e cila prodhoi me kërkesë të ish diktatorit. Flet Takaj, pas 5 fitoresh, Skënderbeu synon kampionatin dhe kupin e Republikës, në faqen 21 është titulli i sportit që gjendet në gazetë, në kohë që editoriali është nga Isuf Kurtaj, Rama gjen gabimin, por nuk tërhiqet, është një shkrim që e gjeni në faqin 6 dhe 7. Në fakt është shkrim informues në formën e një analize. Kalojmë në një tjetër të përditshme, është momenti për gazetën Mapo, e cila me titullin e saj të madh, korrupsioni në prokurori, historia e bllokimit të 150.000 eurove, gjukata refuzon heqjen e sekuestrës, është titull i madh shoqëruar edhe me pa një foto nga videoja, pra e marrjes së 18.000 eurove nga oficeri i policisë gjyqësore. Dosja që pasoi një skandal korruptim në prokurinë e Tiranës nuk ishte e panjohur për drejtësinë. Pronari i parave kishte kërkuar lirimin e 150.000 eurove në gjykatë, por kjo kërkesë u rrëzua në shkallën e parë dhe në apel. Sipas vendimit të gjykatës, rezulton se nuk gjendej lidhje mes dërguesit të parave dhe biznesit që kishte në Itali përfituesi 150.000 eurove. Prokuria kërkon dëshminë e denoncuesit në kërkim oficeri, që shkrim në faqen 3. Importi i mbetjeve ja fatet që përcaktojnë fatin e referendumit është një shkrim në faqin 5. Kushtetuta dhe Kodi Zgjedhor krijojnë ende më shumë se 5 muaj kohë për mbajtjen e referendumit për mbetjet kërkuar nga Partia Demokratike. Dokumentet ligjore që mundsojnë realizimin e referendumit brenda 9 marsi të ardhshëm, kohë që përkon me afatin 6 mujor para mbarimit të mandatit të kuvendit ekzistues. Shkrim në faqin 5, një tjetër titull i madh përsëri për mbetjet, Rama pranon mangësit në informim, Basha i quajti qytetarët budallënjësht, citimi i kreut të opozitës. Në komunikimin javor në Facebook, Rama u shfaq i penduar jo për ligjin e miratuar, por për mos informimin sa duhet shqiptarëve mbi strategjinë e kësaj nisme. Gjatë turit tij në bazë, kreu PD-s është ndalur në vaun e DS, ku tha se Rama nuk mbajti asnjë premtim.
Suplement MAP Universitet, fjala e fundit e Hollywoodit në Shqipëri, studio virtuale, UET është shkrimi pra që e gjeni në brëndësi, pra në suplement në faqin 13-17. Editoriali është në faqin 11 nga botuesi i gazetës Henry Chili, cikli reformist i Edi Ramës duhet vazhdoj një mandat të dytë. Është një provokim ky me titullin e Henry Chilit. Opinion në faqin 10, një luftë e re e ftohtë, Blendi Lami shkruan në gazetën MAPO, një tjetër opinion është nga paret e babait Hajdut, nga Eduard Ypi, po ashtu në faqin 10. Dhe në faqin 7, ke një shkrim të fundit në gazetën MAPO, pra të reflektuar në balin, është trafiku italianet mësyn në Shqipëri, kapen 533 kg drogë, është titulli i kronikës në gazetën MAPO, ndërko që Bjarka Kapergjiu ka zgjedhur të uroj presidentin në 50 vjetorin e lindjes me një karikaturë interesante. Presidenti pa mustaqe, pikturon presidentin me mustaqe, nostalgji presidenciale. Kalojmë një tjetër të përditshme, është gazeta Tema, e cila vjen me titullin e saj të madh, Tahiri Kokëdhimës, sa jes për interesa politike e kriminale, lajmi i lajmi për raportin sekret për kultivimin e drogës për plas pra policinë e shtetit me gazetën Shekulli, faqe 6-7 të gazetës Tema. Mbetjet, Rama përdo luan Gogolin, s'ka këthim mrapa, Basha Ed Mashtrusi bën autogol, në faqen 4 dhe 5 është shkrimi i gazetës Tema. Deputetja e LSI-s Monika Kryemadhi, Shqipëria ka nevoj për një partit vërtet të majtë, në faqen 3 e ka deklarata e deputetës LSI. Ministri Klosi, me përfaqësuesin e OKB-s, do të kemi riindeksim të skemës së pensioneve në faqen 3. Është të paktën me shpresën që do të ketë një rritje të pensioneve, sepse nëse ka një ankesë të madhe këtu gjatë gjithë kohës që komunikojmë me qytetarët, është pikërisht puna e pensioneve. Faqen 3 do të jeni me një shkrim tjetër, përsëri godet deputeti i LSI-s përparim Spahiu, jo më kryeministra pa tesërën tonë, është pra me idenë për qenë nga LSI. Kryeministri i radhës sipas përparim Spahiut në faqen 3. Antena brenda familjes, disa pyetje pa përgjigje të Soniles për ambasadorin amerikan. Hafizi Ramës, lere mediokritetin të ngazëllohet në faqen 4 dhe 5 është shkrimi i replikës deputetës socialiste ndaj kryeministrit Edi Rama. Editoriali nga Mirobaze, raportet sekrete në Thonjza dhe një histori me kokdhimen në faqen 8 është ky shkrim. Ben Andoni, si jetë përfolja UÇK-së, shenjë demokracie apo anarki, është në faqen 8 dhe 9, ndërkohë që rishfaqet kandidatja socialiste për Shkodrën Keti Bashdari, çfarë e lë Shkodrën pa bukse në faqen 9, është ky shkrim i gazetës Tema, pra firmosur nga Keti Bashdari. Kalojmë një tjetër të përditshme, është gazeta Dita, e cila vjen me titullin në krye të saj, pra po i marrim nga titulli i hapur, letra e hapur e një pensionisti pa di emër për emër atyre që u tallën, Ismet Isufi, letër publike drejtorit të ISSH-s dhe ministrit Klosi, leksia dhe lëmëria e komisionit të ankimimit, faksimilet e një vendimi, 92 ditë në sirtar, kur afati i ankesës kundër tij është 45 ditë. Fakt tipike një nga ato 100 ankesa që vijnë në ditë për pensionet edhe në ora juaj. Balad për Çavush Priftin e Hërmovës dhe jetën janë vargjet e Arbendukës, Bedri Islami emërohet këshilltari Hashim Thaçit, detajet. 16 emra nga Shqipëria që dekorohen sot në Prishtinë, me syre dritëroi Mojkomi e tjerë është në brëndësi të gazetës nga faqa 6-15 gjeni tituj të tjerë të gazetës Dita. Ekskluzive Myfit Mushi, provokimi i Nikitës. Përkthyesi Enver Hoxhës, dialogjet direkte me Senverit dhe Rushovit, dhe disa foto të ralla, dy takimet e tensionuara para mbledhjes së Moskës, pse Nikita Rushovi tentoi të fajsonte përkthimin e keq, shpërthimi me Meçeu që la pa fjalë sovjetikët. Është një shkrim që vjen pra në brëndësi. Nga Xhevdet Sheu në faqen 2 dhe 3. Ndërkohë, kemi në faqen 7, Andrea Stefani, nisesh për plera dhe reciklon Saliun, analizë pas një proteste, përsëri Andrea Stefani me shkrimin e tij në faqen 7, vëzhgimi i Dita, deputetët harrojnë ligjin e dhuratave 6 muaj depozituar në faqen 5. Ecim më tej me një tjetër të përditshme, është gazeta Standard, e cila vjen me titullin e saj të madh, mpas dyrëve të virtuales,
portreti i Ismail Qemalit, monologu i kryeministrit dhe importi i mbetjeve në faqen 2. Konferenca online me qytetarët, Rama i vendosur nuk ka kthim pas për ligjin e mbetjeve. Basha Rama tratoi shqiptarët, shkeli të gjitha premtimet, është titulli i madh i gazetës Standard. Analiza me shifra, politika e fjalëve boshë shkatroi sektorin e turizmit, faqen 89, është një shkrim që gjeni në ekonominë e gazetës Standard. Importi mbetjeve akip ambasadës amerikane, protesta nuk ishte politike, mban firmën tonë, faqen 10. Deputetja e LSI-s, kryemadhi, Shqipëria ka nevojë për një parti të vërtetë të majtë, në faqen 4, është ky shkrim pra që e gjeni në gazetën Standard. Në Tiranë hapen kredite buta në 2017, në fondi për këtë program 1 milion dollar, në faqen 11, paktën të zgjidhet problemi i strehimit në këtë vend. Flet kandidati për kryetar për Prim Spahius, duhet të prodhojmë më kryeministra që nuk kanë tesërën e LSI-s. Është një shkrim që e gjeni në faqen 4, deklarata e deputetit të LSI. Pranimet në universitete, lista para prake shpallen në 6 tetor, me 12 përfundimtarët, regjistrimi me 20 tetor, faqe 12. Shpresojmë të mos ketë përsëri zhgënjim për maturantët. Zbardhën detajet reja, atentatin në Elbasan, vrasit i zunë prit viktimes. Policia shoqëron 9 persona në faqen 5. Paketa religjore, reindeksimi skemës së pensioneve në bazë të kontributeve sociale në faqen 11 të gazetës Standard. Mistere është suplementi, një teori konspirative vrasjes së John Lennon, Diana kishte paralajmëruar vrasjen e mundshme të saj, janë këto dy po themi mistere që vinë nëpërmjet gazetës Standard të zbardhura. Opinion në dy anët e një medalje nga Islam Spahiu në faqen 18 dhe 19 të gazetës Standard. Kalojmë në një tjetër të përditshme, është gazeta Telegraf, e cila vjen me titullin e saj të madh. Shqipëria streh për 6.000 prostituta të huaja. Pas pranimit të mujahedinëve, ujgurëve dhe plerave, Shqipëria është planifikuar në projektin pilot BE-s për strehimin e 6.000 femrave trafikuar që janë kapur në 10 shtete, faqen 11. Titull tjetër në faqen e parë, shoqëruar dhe me foto, kryeparlamentari Ilir Meta, kreu LSI-s vlerëson projektet e donatorëve dhe gigantin e gaz sjellësi TAP për qarkun e Beratit dhe impaktin në ekonominë shqiptare, shkrim në faqen 4 dhe 5 të kësaj gazete. Në kryet gazetes kemi edhe tituj tjerë, kemi vetingu e tim kryesindikalistëve, milionat e mësuesve që janë ndalur dhe të rrequr nga bankat, nga xhambazët e sindikatëve të arsimit, faqen 8 dhe 9. Kandidati për kreun e freshë, Shpat Kolgega, do t'i kthej besimin e munguar forumit e rusialistë të Shqipërisë, në faqen 6. Tregtari penduar i ushqimeve, shqiptarët dënden me mbeturina, kupola AKU, fshe maskaradën e tregjeve me etiketa falso. Departamenti i shtetit, një vit për të jetuar në SBA, bursa falas për nxënësit e shkollave të mesme të moshës 15 dhe 17 vjeç. Procedura dhe detajet tjera në programin amerikan YES, një shkrim shumë interesant, besoj se u intereson shumë prindërve, në faqen 13. Vizita e Strauss në Pogradec, Belul Lufo, pse refuzojnë veri takimin, biseda sekrete me Sulo Gradecin dhe vargjet e Lazgushit, receptuar nga ish kryeministri i Bavarisë në faqen 18. Ngjarje dite, Kristaj Qume të jetohet krimi zgjedhor, Skënder Bega si tematurës 74-78, lufta eroike e brigadës 6 sulmuese në Kolç, faqen 2, 14 dhe 20. Suplement është pena shqiptare, keni tituj shumë interesant, Kosova nderon drejtora gollin sot dhe tre personalitete tjera në 85 vjetorin e lindjes. Poezi nga Xhevair Spahiu, Filip Shiroka, Irma Kurti të Uta Osmani, Marsit Gurakuqi e Dashnor Selimi. Botimet reja nga Nikol Loka, përparim Hysi, Adriatik Mateli, Qazim Shehu e Qerem Canaj. Kritik letrare nga Vladimir Muça, Dimitër Nica, Muzejen Konduri dhe Fatbardha Myslymaj. Opinion dhe koment, Kristo Mërtiri, politik me Kazan, Mulligjin e Kalpazan është në faqen 10 dhe Qeveria, institucioni plerave nga Ruben Avgjiu në faqen 11. Të janë titut kryesor të Telegraf, ndërkohë që ne ecim më tej me një tjetër të përditshme, është Gazeta 55. Titulli i madh është Qeveria e Kazanit dhe Shalatanit, me video mesazhe që synojnë të fshehin krizën e rënd morale financiare institucionale, spastrohet fytyra një qeverie që si simbolik ka shalatanizmin dhe plera, thot Gazeta 55. Analiza ndërkombëtare zbulojnë se kredite këqija 2016-s i rriti tregu i hashashit.
Basha Rama i ka tratuar shqiptare që keli shdo përmtim cilin ju amori i voton, është një shkrim që e gjeni në brëndësi të gazetës 55 deklaratat në distancë. Droga kartelit e dvin po përmbyt qeverin, fqinjet, më falni, është titulli i gazetës pra 55 në rubriken Dita, droga kartelit kryeministit po kthehet në një problem serioz, thot gazeta 55. Fotolajm Rama me buzëqeshjen e Ramiz Alis, do shkoj ku do shkoj, por në pefis do përfundoj, thot gazeta 55. Dhe ka vënë edhe një foto krahasuese, pra mes tyre. Frika nga çimkat dhe nga dezinfektimi jo cilësor elektronik, vëzhgimi pse sa Emir Tahiri nuk hyn në zyrën e re nga Dane Pelo, është një shkrim që e keni në këtë gazet, pra gazetën 55. Kur frustrimet e 300 milion arabve kundër izalitve i bartin hoxhallorët shqipfolës nga Gani Mehmetaj. Libri Master, plani Putinit, si doracak për rreziqet e reja që kanosin perëndimit nga zëri Amerikës, pra është shkrim. Forum, shkolla historiografike që na la Injac Zamputi, themelusi diplomatikës në historiografinë shqiptare nga Kastriot Marku. Në gjuhën tonë të bukur Shqip, nuk paska gegenishtja standard, nga Mehmet Elezi është titulli, pra që provokon sërish një debat për dialektike në gjuhës Shqipe. Të huajt në burgjet e kampet e komunizmit, dënimi i Gjermanes, Erna Schubert nga Kastriot Dervishi. Të në titujt e gazetës 55, kalojmë në një tjetër të përdiqme, është integrimi, organ i levizjes socialiste për integrim. Inspektim punimeve për rikualifikimin urban të bashkisë Skraparit në faqen 45 është citimi i Lirmetës, projekti TAP, arritje historike punësimi dhe ekonomia prioritetet madhore. Janë shkrimet që vinë nga vizita e Ilirmetës në Skrapar. Konventa e LGI-s në Gjirokastër, Klajda Gjosha, LSI respekton peshën e madhe politike dhe shoqërore të gruas në faqen 23. Lëvizja gruas për integrim, Gjirokastër zhvilloi konventën e saj, ku u zgjodh dhe kryetarja e re Mirela Mamani, e pranishme kryetarja e LGI-s, deputet dhe personalitetet tjera të LSI-s. Janë pra edhe këto shoqëruar edhe me këto citime, pra cilat janë nga ky aktivitet, deputetja e LSI Monika Kryemadhe, LSI Forca Vlera dhe përfaqësuesi interesave të gjithë shqiptarëve, Vangel Tavo, barazia gjinore në strukturat e LSI, dëshmia e vlerave tona europiane. Zamira Rami, LGI Gjirokastër, një familje e fort ku vlerësohen idetë dhe kontributet, është kryebashkiakja e Gjirokastrës. Ndërkohë, kryetaria e re e LGI-s për Gjirokastrën, Mirela Mamani, të gjithë bashkë do të bëjmë një zë shumë i fuqishëm mbrojtit gruas. Dhe kryetari i LSI-s për Gjirokastrën, Krenar Kulla, së bashku me një LSI, me ju, LSI do të arrijë një fitore të madhe në zgjedhjet e 2017-s. Titujt e tjerë që shoqërojnë aktivitetet e ministrave që përfaqësojnë LSI-n, ministri Panajirti do të mbështesin fermeret për të rritur cilësinë e eksporteve në tregjet e BE-s në faqen 6, Panajiri Agrobiznesit në Korçë, është ky shkrim që vjen në gazetën Integrimi. Në parkun Shebenik i Jablanicë, Lefter Koka, rritje me 30% të faunës e egër në këtë park, fal moratoriumit të gjuetis në faqen 7. Këto ishin titujt kryesor pra të gazetës Integrimi. Kalojmë në një gazetë përmueshme, siç është Veterani, organ i Shoqatës së Veteranëve të Luftës Nacional Shërimtare. Titulli i saj i madh është Presidenti Neshani vlerëson fshatin Drashovica, detarin Mulla Xhafer Drashovica pas vdekjes, të bashkuar për çështjen kombëtare, shpresë plot për të shkuar përpara. Patriotizmi në lartësinë e dur nga Alil Rama. Propozimi 90 vjetori i ditë linjes organizata e bashkuar veteranëve të luftës, Liri Belishova të dekorohet në deri kombit në faqen 57. Fakt, meriton vërtet një vlerësim Liri Belishova. Konferenca e Pezës, velia i frymëzim për shoqërinë e sotme, një shkrim që e gjeni në faqen 3 nga festa e Pezës, nderimi Mimiko dhe Eli qytetarë nderi e bashkisë Klos, ministri e mbrojtjes dhe shtabi përgjithshëm kontribut të jashtëzakonshëm në bashkinë e Klosit në faqen 8. Analiza ushtarakët të zhgënjyre të sfiduar nga shteti 25 vjetë vëmëndërari nga organizata e ushtarakve, pra të veteranëve të ushtrisë, në mbrojtjet drejtave të ish ushtarakve nga Dimitër Ndrenika në faqen 10, për vjetori Brigada e Sukseseve të Shumta me rastin 73 vjetorit krijimit të Brigadës Tretë Sulmuese, është një tjetër shkrim në faqen 4.
Shoqata Kombëtare e Ushtarakëve në rezervë promovon librin Rrugtim për në Cior nga Trifon Llupo, është historia pra e këtij rrugtimi. In memoriam Sulejman Loka, një jetë për Lurën dhe Lurianët, është ky shkrim, pra që e gjeni në gazetën Veterani. E cëmë të e tjerë shtyp gazeta tjera, të cilat janë pra edhe të reflektuar në faqin e parë, pra jeshtë njësërisht në është hapur gjithë gazeta, me gjithë do të kalojmë tek faqet sportive, gazetat sportive me njëherë, regjijat në animoj pak sa të kalojmë tek në hapur gjithë gazeta Veterani. Na kthejnë studio regjia sa të shkojmë te gazetat sportive. Po, faleminderit. Është pra gazet do të kemi gazetat sportive, ka pasur shumë zhvillime sportive gjatë kësaj jave, kështu që është mjaft e rëndësishme kjo për të filluar pra sigurisht edhe me informimin e atyre që kanë interes për sportin. Gazeta Sport Express është me titullin e saj të madh që e kemi pra në kryet gazetës, Sormani në Itali është titulli i madh pra i gazetës. Trajneri italian është i padëshiruar nga tifozët dhe ka presionin e klubit. A do të kthehet në faqin 7? Pra është larguar pas ndeshjes që Partizani humbi ndaj Kuksit në qytetin Verior. Është titulli i madh, ndërkohë është sigurisht e rëndësishme të kuptohet se çfarë do të ndodhë me stolin e të kuqjve. Ndërkohë, vazhdojmë me titujt e tjerë. Kriza golave, Megani thotë jo të UTS, nuk e tratoi flamurtarin, faqe 3. Është ky shkrim që e gjeni në brendësi të gazetës. Moshat, Kuksi akuzon për dhunën në Laç, publikon fotot në faqen 13. Fitoria e parë, Korabi shpërthen me gola në Durrës, Teuta në tunel në faqen 4. Është ky shkrim, ndërkohë që titulli i madh me foto është më në fund Tirana në faqen 2 dhe 3. Është pra pas fitores së djeshme të Tiranës. Skënderbeu, Takaj, sjemi ekip shtëpie, na presin 3 derbi në faqen 5. Është ky shkrim pra rreth deklaratave të presidentit Koçar. Vllaznia, Cungu kundër klubit, sjam administrator në faqen 5. Është ky titulli pra që vjen nga skuadra Veriore. Statistikat Kuksi i njëjtë si vitin e kaluar në faqin 6. Kategoria e parë, tërbuni tërmet në Lezhë, Lushnja merr kryesimin në faqen 10. 11, pra është ky shkrim që vjen për kategorinë e parë. Golat nga Amerika, Gjergji Stefa është një shkrim në faqen 2 që sjell pra si analizë koment. Çështja Fadil Vokri, FIFA skandal me Kosovën. Presidenti i Federatës së Futbollit të Kosovës thet në prag ndeshjeve kundër Kroacisë e Ukrainës dhe lëshon një batutë dhe për grumbullimin nga Shqipëria të talentëve Gresda e Latifin, faqen 8 dhe 9. Tango, Juve dhe Arratisje. Milani fiton me spektakël. Roma gjunjëzon Interin, është një prajën një blok informacionësh nga Serie A italiane ku bien sy pra fitoria Juves dhe fitoria Milanit, ndërkohë që Roma ka futur përsëri në kriz Interin. Spanja zhgënjen Reali, katastrofë Barça. Është vërtet spektakolare Primera Division, barazimi Realin Madridin me Eibar dhe Celta Vigo mund Barcelonën 4-3. Angli United ngec në shtëpi, Arsenali kalon dhe vazhdon sërin e fitoreve në përvjetorin e 20 stolit Arsene Wenger i ka dhënë një fitore skuadrës pikërisht mbrojtësi Koscielni. E cimë të temi tjetër titull është gazeta Gol e cila sjell titullin e saj të madh, shpërthen Korabi fut në kriz të utën. Tjetër zhgënjim ky për ekipin Dursak që renditet në fundin e tabeles me vetëm 2 pikë nga 15 të mundshme, situatën që mbetet e ndërlikuar dhe pas largimit të trajnerit Bexhi në faqen 2. Ky është shkrimi pra për sa i përket krizës së Teutës. Kujtojmë që vjet Teuta ishte ekipi simpatik që solli vërtet një ton në futbollin shqiptar, ndërkohë që si vjet duket në vështirësi. Tirana thyen mallkimin, vjen në fitoria e parë pas 4 barazimesh. Faqen 2 dhe është pikërisht foto nga momenti i ndeshjes me flamurtarin e Vlorës, ndërkohë që Vlonjata gjithnjëherë në krizë. Kampionët pas për Skënderbeun tani fillon prova e vërtet. Dy golshi i pra i shënuar ka sjell vërtet tani një eufori në skuadrën pas 5 fitoreve radhazi në skuadrën korçare.
Derbi kuqezi në Serie A në faqen 2, Berisha triumfon ndaj Hysajt. Napoli ngec 4 pikë larg Kreut. Mavraj, barazim me Bayernin na jep besim në faqen 2. Köln befasoi Bayernin me një barazim 1-1 në Allianz Arena me Mergim Mavrajn që ishte një ndër lojtarët më të mirë për ti. Dy golshi e Eros Grezdës i bën presion të Biazit. Talenti nga Gjakova shënoi 2 golat e fitores 12-0 të Lokomotivës Zagrebit në faqen 2 dhe është kthyer në formën e tij më të mirë. Eros Grezda, lojtari i ftuar pra nga Debiazin kombëtare, edhe sigurisht ka një polemik këtu mes dy kombëtareve shqiptare, asaj të Kosovës dhe Shqipërisë. Ndërkohë, në faqen 4 keni renditjen e gjitha kampionateve që dëshironi pra të keni informacion. Gjithsesi, ne do të shohim edhe një të përditshme sportive, që është Panorama Sport, e kemi pikërisht titullin e saj të madh. Shkelqen Tirana i bën presion Partizanit. Bardhëblut bindi ndaj Flamurtarit. Daja u zhbllokuam, kemi qenë në stres. Magani te Uta më bëri ofertë, por do ishte tradhti te Lia Vlonjata në faqen 2 dhe 3. Për gjakët ndeshja të rinjve në Laç, Kuksi akuzon për dhunë. Reagojnë kurbinasit, shpifje, lojtarët u dëmtuan në fush. Incidenti me dy ndeshjet e Laçi Kuksi për kampionatin U17 dhe U19, klubi Kuksi denoncon për dhunë ndaj dy futbolistëve që përfunduan në spitalin Hushtarak. Vërtet e frikshme kur bëhet fjalë për U16 dhe U17 që përfundojnë në spital nga dhuna në sport. Fitoria e parë, spektakël në Durrës, Korabi e bën fest në faqen 4, është ky pra shkrimi që vjen nga deputuesit e superiores nga Dibranet e Korabit. Skënderbeu James Padureza, rivalve u futën frikën në faqen 5. Pra paskena, jeni për turp, ja kritikat e cungut në tunel, në faqen 5 është ky shkrim. Ndesh e të superiores të javë, luftetari Laçi 1-0, Kuksi Partizani 1-0, Vllaznia Skënderbeu 0-3, Teuta Korabi 2-3 dhe Tirana Flamurtari 3-0. Këto janë shkrimet që si prati rezultatet e kësaj jave në Superligën Shqiptare. Kalojmë në zhvillimet ndërkombëtare sportive. Itali, Roma ndeshkon Interin, Juventusi është super në faqen 16-18. Triumfi përmbysje e çmendur, Milani tërbon Sassuolën, është një shkrim në faqen 17. Spanjë, Celta Leksione Barçës, Reali haron të fitojë. Faqen 21, Angli, City pëson humin e parë, ngecin edhe djajt në faqen 18. Formula 1, Richardo Show në Malezi, Hamilton akuzon faqen 22. E për të kthyer pak tek futbolli i kategorisë parë në futbollin shqiptar, Lezhianet ngecin me tribunin, skuadra e Banos bind me turbinën, ndalet Bestidhja, Lushnja pa frena. Këto janë pra titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme dhe kështu kemi përmbyllur pra me titujt sportiv të gjithë pasyren e gazetave për ditën e sotme. Është vërtet interesante, do të jetë një javë e ngarkuar, sigurisht me shumë diskutime në cilat ne do të ndalemi her pasere. Padyshim do të kemi mundësinë që pas pak një hapësirë shkurtë publicitare të jemi këtu bashkë të komunikojmë drejt për së drejti nëpërmjet dy numrave tanë telefonit 0423 44720 dhe 069 670 24. Është ora juaj, mos e humbisni këtë moment, sigurisht mos u hezitoni t'i japni mendime, sugjerime, pse jo, nga edhe problematika të mundohemi t'i themi me zot lart. Mos dikush do t'i dëgjoj, kështu që shumë e rëndësishme t'i themi gjërat e vërteta. Pas pak, mos u largoni, publicitet. Te një minutë, për gjithë ata që sa po janë vënë për para ekranit, apo janë duke lëvizu më makinë në përmjet radio, se uroj një ditë mbarë dhe i ftoj t'jenë në pjesë orës tyre, është ora juaj, kështu që mos hezitoni të komunikojmë së bashku në dy numrat tanë telefonit 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Është mundësia për t'i thënë gjëra, sigurisht jo se kemi shkopin magjik për t'i zgjidhur, por për t'i adresuar. Për t'i thënë me zot lart që dikush t'i dëgjoj, nëpërmjet titujve të gazetave kam parë shumë momente të cilat sigurisht reflektojnë pak a shumë edhe problematikat që kanë bënë me pensionet, që kanë bënë me çështjen e pronave, pra janë shumë çështje të cilat shpeshherë reflektohen dhe ka zë që kumbon. Dhe diku në mos një rezultati tjetër do i dëgjoj dhe kështu do kemi mundësinë të themi gjërat. Sigurisht ato që është mundur do t'i adresojmë dhe do t'i trajtojmë her pas here nëpërmjet programit ton. Presim pa humbur kohë telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirë se erdhe, ju përshëndes. Zotë Patrik, jam i qytetar nga Fieri dhe u kam marrë 3 herë më përpara. Po? Për çështën e një patente që ma kanë marrë dhe ka plotësuar
atë komisioni që dola një muaj dhe nuk mund ta gjej dot. Është patenta greke dhe nuk gjej dot zgjidhje zoti Patriku. Kam marrë 3 herë juve dhe më ka prish. E kuptoj, po shkon e kërkuam informacion ministrinë e jashtme të gëzyra e konsulore, pra që do të bëjë atje, dhe thanë që zotëria do të bëhet mundur dërgimi i patentës në Greqi. Por, sigurisht, presim sot është e hënd, kryen veprime, se kam përshtypjen se deri të premten që kemi pasur komunikimin nuk është kryer veprimi i depozitimit patentës në Greqi. Megjithatë, unë ju kërkoj edhe një herë, pra mirëkuptim, sigurisht e interesoni, sepse kam përshtypjen se sot do të fillojnë kryen veprimet konkrete për depozitimin e patentës, më fal, në drejtim të Greqisë. Me sa, paktën me aq sa morëm informacion ne. Ju faleminderit zotë Patrik. Megjithatë, ne do të kërkojmë edhe një herë sot informacion në zyrën përkatëse ministrinë e jashtme që të paktën të nxitohet. Dakor, nuk ja u japin këtu, e kanë vendosur mos ja u japin këtu policia Gjirokastrës, por të paktën të çohet të patenta në rajonin përkatës në Greqi apo jo. Të çohet në rajonin përkatës zotë Patrik, e vash me dorë apo kërkoj me kamerë s'po gjej dot. E kuptoj. Megjithatë, gjithsesi, shpresojmë që sot kryen veprimet, urojmë që patenta të jetë në dorën tuaj sa më shpejt, sepse e kuptoj gjithë problematiken dhe gjithë hallin që ju ka gjetur me ardhen tuaj në atë. Po. Në kuptoni zoti Patrik sa fund më shprishur me këtë apo jo? Po qartë, e kuptoj shumë drejt. Absolutisht, është njësoj si të na heqin ne këtu që lvizim, por sigurisht ju ja u kanë hequr për të shkuar në Gjermani, kështu që është më problem. Ne kuptoj këtë punë zoti Patrik, unë nuk po marr vesh apo bëj atë. Unë nuk jam në kundërshtim me ligjin, po të paktën brenda muaj tema si ka dalë komisioni. Megjithatë, pra, shpresojmë edhe një herë dhe sot të premtoj që do të kontaktoj edhe vetë me institucionet më të jashtme që të kuptojmë se çfarë do ndodh, do të pyes pak më lart se ndoshta zyra konsulore nuk e merr me shumë nxitim këtë punë, por të interesohemi pak më lart. Ju faleminderit shumë. Ju uroj ditë të mbarë, absolutisht. Faleminderit zotë Patrik, faleminderit. Faleminderit. Është absurde kjo që ka ndodhur. Mirë, zotërisja kanë bllokuar patentën, nuk ka asnjë kundërshtim, ka paguar gjovën, ka marrë ndëshkimin e duhur, po jepjani patentën, është shumë e thjeshtë. Çojani në Greqi, me që s'doni t'ja jepni këtu, çojani në Greqi t'ja japin, kaq shumë e thjeshtë. Mos kemi parë edhe një rast nga Vlora ku zotërisë nuk ja çonin dokumentat për pasaportën që ja çonin atje dhe ja vononin nga 2 muaj, 3 muaj dhe ka probleme, u krijon probleme njerëzve. Duhet kemi parasysh edhe këtë gjë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zonjë, përshëndetje. Jam qytetare nga Vlora. Po, përshëndetje, zonjë. Kam një problem në lidhje me pronën, me shtëpinë. Po? Kam marrë lejen e legalizimit, si gjithë të tjerë kam dëtuar dhe unë një shtëpi. Po? Banoj, jemi me i fjallë 3 kurora në shtëpi. Kam marrë lejen e legalizimit dhe nuk marrë dot hipotekën, e kam marrë që në 2013-ën. Që në 2013 nuk keni marrë akoma? Po, 2013 ka marrë. Pse, duhet të ketë një shpjegim. Më ka dalë, po, ja e të shpjegoj unë. Më ka dalë mbi vendosje. Më kupton, më ka dalë pronar. Mirë po, unë kur kam ndërtuar këtë shtëpi, para se ta ndërtoja, i ka marrë të gjitha masat dhe i ka marrë të gjitha të dhënat e kësaj toke. Kjo tokë ka pasur vetëm një pronar, i cili nuk jeton më dhe ka vetëm 2 vajza që jetojnë në Tiranë. Po. Dhe nuk e ka kërkuar këtë pronë asnjëherë. Dakord, jam shumë dakord. Më dëgjon, të lutem. Jo, po kam një pyetje që ndoshta mund të më shpjegosh. Po. Atëherë, përderisa kjo prona ishte problematike, pse ta legalizuan, se këtë nuk e kuptoj dot. Do të thosha edhe unë, i kam paguar të gjitha detyrimet deri në fund. Po. Më ka vajtur shumë. Qartë. Dhe si përfundim, nuk kam marrë dot hipotekën. Po. Tani, kjo, unë kam pjesën e hartës të vitit 1940. Pjesën e hartës të pjesës të tokës të që kam bëndërtuar të shtëpi. Po, dhe ekziston ai emër që të thash. Qartë. Si përfundim, ai personi që del mbi vendosje ka ndryshuar mbi emrin e këtij personi, duke shtuar disa gërma dhe ka bërë pronën e tij. Po kjo është si është bërë. Unë disponoj të gjitha, më thënë, disponoj certifikatën e pronësis të atij personi. Po, si e ka bërë këtë me gjukatë, ka pasur persona të familjes të tij në ato vende pune ku mund të bëheshin këto gjëra. Qartë. Dhe un arri deri sot pa kanë vënë. Po, do të kuptoj në hipotekë apo në gjukatë, ku është bërë fatkeqësi? Jo, kjo është bërë në bashki, është bërë në zyrat e bashkisë, aty ku mbahen dokumentat, nuk e di. Nuk e di në pronë. Po, gjithsesi,
Nuk e di se kush, përfundim hipoteka është marrë nga hipoteka. Qartë, po, ajo që... Tani, unë vete për të pyetur një hipotek, për të marrë hipotekën e shtëpis, po? Dhe më thonë që ka dalë një ligjëri që merr vetëm hipotekon vetëm shtëpin. Po kjo shtëpi hipotekohet si kur është në një kukull dhe mbahet në dorë. Po. Të praktën të mjapin tokën që kam ndërtuar shtëpin. Më kupton? Të marrë tokën që unë të bëj një ndërtim. Se unë jam trekurora në shtëpi dhe në po mbije shtëpia nga legështira. Se aq kam pak të mundësi që ta ndërtoja në shtëpi. Ju e keni bërë ndërtimin pra, është po, e ke mbaruar, e përfunduar, marrë leje legalizimit dhe nuk e hipotekoj do të bëj një ndërtim, të bëj një izolim shtëpie. Atëherë, sigurisht që kësaj përgjigje duhet i jap, kësaj çështje duhet i jap zgjidhje e para herë Aloizin që e ka legalizuar dhe unë do t'i drejtohem edhe Aloizinit Vlorës, por edhe atij qendror për të kuptuar se çfarë ndodh me këto raste, sepse përderisa ka marrë përsipër legalizimin do të thotë që duhet ta zgjidh shteti problemin me pronësinë ndaj atij vendi që ka legalizuar, kështu që unë nuk e kuptoj si ka ardhur deri këtu puna, megjithatë është një çështje për tu seruar e për tu investiguar pak se kam përshtypjen se ka disa histori brenda kjo çështje. Ka shumë histori brenda. Qartë. Më kupton, ka shumë histori. Dhe të arrij që dalë një ligj që të marrësh një shtëpi në ajër, në ajër. Kjo nuk besoj, nuk e di kush ta ka thënë, por nuk besoj se qëndron. Ka vajtur një hipotek. Më thot, shumë zëj me zero, dëgjoj me vëmendje. Shumë zëj me zero, po të marrësh një mandat pagese zero dhe të marrësh hipotekën e ndërtesës. Qartë. Dhe të ikësh në shtëpi. E kuptova. Ok, të lutem, shumë, qëndroni në linjë, na lini një numër komunikimi, sepse kjo histori nuk mund të shserohet dhe nuk mund të diskutohet vetëm në telefon. Po, kemi mundësi ta adresojmë, se kam përshtypjen se ose ka keq informim në këtë rast, sepse nuk mund të hipotekohet shtëpia pa pasur një trual, sepse shtëpia hipotekohet me gjithë trualin. Po, si ka dalë tani, ka dalë një shtator, më thanë. Se nuk është tavolinë, siç e kam unë këtu, që ta marrim e ta çojmë diku tjetër, po shtëpi. Po, ja kjo. Qartë. Të lutem qëndroni. Faleminderit shumë që ngritet absolutisht. Faleminderit. Regjia mbani komunikimin e zonjës që të paktën ta marrim pak më të sqaruar, ndoshta nëpërmjet gazetarëve tanë në Vlorë apo edhe nëpërmjet një kontakti që do të kemi në mënyrë që ta adresojmë problematikën edhe tek hipoteka, edhe tek Aloizni për të kuptuar se çfarë ndodh me raste të tilla. Presim tjetër telefonatë, mëngjes. Okej. Okay. Do të ecim më tej, do të presim të tjera telefonata, sigurisht është pra e mirë që të mos zgjatemi shumë, por kur janë problematika të tilla, sigurisht që ndonjëherë shkojmë edhe drejt zgjatjes. Më zgjatë presim telefonatën e radhës. Salam, mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Mirë se erdhët. Ka një problem të vogël. Po. Që ndoshta është i madh për njerëzit që punojnë këtu në këto firma private që rinë sekuritia që janë këta. Absolutisht, ky është problemi më i madh. Më i dutur se këta nuk gjen në asnjë vend botë, po qeveria, shteti nuk e kontrollon këta. As shime, as le zakonshme, as trajtimi mizerabël. Gjithë të shia dhe botës ta i den këture njëzre, këta që i rinë 8 orë, 16 orë, për bushim në punë, këta nuk kanë asnjë vlerësim për këta punëtorë. Kjo është një vërtet shumë e madhe. Po, qeveria nuk shikon asnjë pikë, asnjë kontrol nuk bëhet në këta. Absolutisht, e para janë pagat, e dyta kushtet e punës, lejet, fundjavat, ku diun, me rradhë, çfarë janë problematike? Bilet, ti, zoti Patrik, neve kemi një kontrat pune dhe kontrat në punës, ata vjen e firmojnë që këtu e marim për vete, neve si regullës të mbajnë një, ne një të mbajnë ata, ata ne e marim të dyja për të bërë korupcionë. Po me kodin e rrit punës, sepse ka një kod të rrit punës që nuk e di a kanë në mend ta zbatojnë në njëherë këto kompani sepse keni më shumë të drejta se sa detyrime ju si punojës. Po them ju, nuk e di nëse jeni ju konkretisht. Po prandaj po e nxjerrim edhe në si shqetësim që ta marrin vesh njerëzit edhe në media që të bëhet në diçka për nëse gjunat ta diskriminojnë rrobën këtu në këtë forum. Absolutisht keni shumë të drejtë. Unë të falenderoj shumë që e ngrite. Faleminderit juve. Absolutisht që ky është një apel shumë i madh që duhet të dëgohet fort dhe nga institucionet që kanë për detyrë të kontrollojnë këtë vend. Kur kë kontrollojnë dhe marrin gjithë ato aksion për çështjen e tatimeve, sa paguhen tatimet, ç's paguhen tatimet, atëherë shohin edhe këto mënyra se si abuzohet, shfrytëzohet dhe në këtë rast bien në kurrizë edhe shtetit, ëh, sepse një qytetar që paguhet 150.000 lekë në punë atje, sigurisht paguan më pak taksa, më pak tatime dhe njëkohësisht ka një sër mekanizmash të cilat përveç se diskriminojnë punonjësin, dëmtojnë edhe shtetin. Prandaj është shumë e rëndësishme që shteti ndërhyjë në këtë situatë. Ka kaq shumë kompani sigurimesh, shumë mirë, bravo qoftë që kanë ndërtuar një biznes të tillë dhe që japin mundësi punësimi, po jo të shfrytëzohen dhe të diskriminohen njerëzit. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirë, mëngjesi. Mirë se erdhët, përshëndetje.
Jam një zonjë nga rreth i Fierit. Po, përshëndetje. Kam një problem, sot kam një muaj që kam fëmijët pa shkollë. Pse? Me një problem që në shtëpi kemi një jemi ankuar në polici, në gjykata, gjëra kështu me një person që ka debate në shtëpi, domethënë kunati im ka probleme me mendjen dhe kërkon të më vrasë mua edhe bashkëshorti. Po pse? Policia çfarë bën? Si nuk ndërhyn në këtë rast? Nuk ndërhyn ato se kështu e kemi ligjin. Dile policia e ka gjetur me spatë, me fik, me katavit në shtëpi dhe e mori policia këtë person dhe e lëshoi përsëri. Po ai jeton në njëjtën banesë me ju apo është komshi, si është? Ai jeton me neve jemi me një hobor, jo me një banesë, me një hobor. E kuptova. Edhe tani ka ngjesë probleme tani bajta në prokurori dhe më thot prokuroria kur të vi ekspertiza thot nga Tirana. Un çfarë mund të bëj? Un kam dhe fëmijë të pa shkollë. Nuk i keni çuar dot fëmijët në shkollë për shkak se i rrezikon në këtë rast. Rrezikon, është në depresion e si për to do vras vllain, do vras edhe mua personalisht. Po është punuar, është trajtuar, ka keni pasur ndonjëherë shansin ta dërgoni prokurim në spital që të kuptojmë se ndonjëherë policia thotë po spati trajtim nuk e konsiderojmë dot të smur mendor, ky është problemi. Personi ka pasur kartelën, domethënë se ka. E ka kartelën, domethënë, është me kartel. Ka qenë në psikiatri në Kordalon, në Greqi, mbasi Kordalos në Greqi erdhi në Shqipëri, mbaroi dënimin dhe erdhi në Shqipëri. Pasi bëri një vrasje këtu në Shqipëri, këtu në fshat aty ku jetoj. Kapi përsëri, domethënë në fut burgu dënua 4 vjet dhe në 4 vjet që jetoj në burg, jetoj me domethënë më shumë në për spitalet psikiatrie burgjeve. Dolin morja ata amnistin dhe nxori amnistia, dolin nga burgu ndenjë një muaj në shtëpi, filloi përsëri probleme, nuk urohesh, nuk i pi ilaçe. Kuptoj. Edhe filloi depresion, un kam miku nga shtëpia, përse se ruhem, kërkoj në policinë, nuk më kërkon. Kuptoj. Shati bëhet fjalë që t'i adresojmë praktikën, t'i kërkojmë një shpjegim policisë, do të nërhyjë në këtë rast, tani ju denoncimin e keni bërë, pa di i keni bërë, gjitha i keni bërë, e ka kapur policia me sëpat në dorë dhe nuk bëhet asnjë veprim, më duket pak si absurde kjo. Unë jetoj në fshatin Pojan të Fierit, në Pojan, Avaleas, edhe problemi është se më ka ngelur fëmijët pas shkollë. Atë kam miku nga shtëpia, jetoj te prindrit, kam jam rrugëve, se kam. E kuptoj. Sigurisht për të ruajtur fëmijët keni zgjedhur edhe një rrugë tjetër më të vështirë. Po. Unë të falenderoj shumë, nuk dua të marr më shumë informacione sepse e kuptoj edhe situatën në cilën ndodheni, megjithatë sigurisht që ne do t'i adresojmë të se besoj se nuk ka më shumë persona të tjerë problematik në fshatin tuaj, kështu që besoj se policia kupton për çfarë bëhet. Kërkoja edhe këtë ndihmë, domethënë që një gazetar për shembull ose që të lë një takim që të kërkojë ndihmë se më ngelën fëmia tash, ku fëmijët i kanë me nota shumë të mira, i kanë fëmijë me probleme shumë gjëra të mira. Okej, shumë dakord. Jam shumë dakord. Unë mendova se nuk dëshironi të bëshit të keni dalje publike për shkak të marrëdhënies vështirë që ka me personin fjalë. Qëndroni në linjë, lutem na lini komunikim telefoni ose merrni një komunikim tonin në mënyrë që të kemi mundësi t'ju adresojmë me gazetarin tonë në Fier që ta trajtoni këtë çështje dhe sigurisht ta apeloni sa më shpejt për gjetje një zgjidhje se nuk mund vazhdohet të jetohet në kërcënim dhe narrati ndërkohë që fëmijët mbeten pa shkollë për shkak të një mosveprimi të autoriteteve, mbeten fëmijët pa shkollë, njerëzit rrezikohet jeta kështu me radhë. Është problem shumë serioz ky që duhet marrë në konsideratë. Unë apeloj policinë e Fierit që të ndërhyjë ta zgjidhë këtë problematikë. Nuk duhet marrë me shaka sepse pastaj përfundojmë një histori dramatike si ajo që ndodhi në Dhërmi, para në palas, para disa muajsh, apo në Malsinë e Mishkodës, e kështu me radhë kemi pasur plot raste ku të smurë mendor kanë kryer makabra në këtë vend dhe duhet kemi kujdes nga këto veprime. Presim tjetër telefonata, lëmë mëngjes, më falni për agjitimin, por sigurisht më duk vërtet dramatike kjo situatë. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Jam një çun nga Elbasani. Po, për shkak se nuk na lejojnë që të vemi gjuhën peshë në për gjollet. Na thonë që i kemi zaptuar, ne kemi jetë le, kemi bërë këta, kemi bërë këta. Kush unë dalon, se dakord për tjetë shteti, dakord, po kush unë dalon? Ja, kanë zaptuar ati gjollin dhe thonë ne dhe nuk lejojmë këtu që të gjuhën peshë. Po ju jeni i pajisur me leje për të peshkuar si peshkatar? Jo, leje asë një nuk ka për momentin. Qartë. Po këta që e kanë zaptuar, çfarë janë? Po këta e kam zaptur unë, thotë, i kam e farën e peshë, dhe zdoj gjë, nuk në lejon që të gjuhim asë një, ne vemi me kalama dhe me fije këshu, po. A të ati i këtot se në dëbëjmë këshu, thotë, nuk lejo e gjuhë shtu. Dhe kemi shumë shqetim, po jeni anguar gjë kundë se... Kudo, nuk në lejon.
Pa jeni ankuar gjykundi se nuk mund të të dikush të vi unë të ta zaptoj atje nëse s'është shteti. Ju thoni që nuk është shteti që e ka zaptuar, apo jo? Jo, nuk e ka zaptuar. E ka zaptuar për shkak se unë që vetë të kapim. Po, kuptoj. Atje është një gjol dhe se mësh i imi këtu, nuk lejohet. As taksa paguajnë as një BG. E kuptova. Ton nuk lejohet. Dakor. Në çfarë zonë bëhet fjalë? Në zonën e Belçit. Në Belç, okay. Shumë faleminderit për denoncimin dhe për ngritjen e këtij problemi, sigurisht që është një faleminderit juve. Tani përderisa nuk është shteti, aq më tepër për zonën e Belçit, që është një zonë shumë e rëndësishme turistike e këtij vendi, duhet kemi pra parasysh faktin që ose të ndërhyj shteti dhe ta marrë në kontroll dhe të mos lejojë asnjërin kryej gjuetinë e peshkut, po me kallam nuk besoj se ka ndonjë problem madh, kështu që të ketë mundësi ta kontrollojë dhe të evidentojë edhe konfliktet, se mund shkojë edhe në konflikte të kësaj natyre. Dikush mund të bëhet zoti i pellgut me ujë qoftë edhe po t'ia ketë hedhur rasatin e peshkut, se në këtë vend ka detyrë shteti t'i kontrollojë. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë me premisionin. Faleminderit. Jam një qytetar nga Pogradeci. Po. Jam në një konflikt me një shtet ashtu. Afër ngjitur me shtëpinë time. Po. Ai brenda, që ky person ka hyrë brenda në shtëpi që nuk kam lidhje fare me këtë person. Si ka hyrë në shtëpi? U ka marrë me forcë? Çfarë? Jo, un jam bashkëpronare me kushëririn tim. Po. Edhe ky kushëri në kundërshtim me ligjin e ka dhuruar një pjesë me dokumenta të falsifikuara këtij shtetas. Është një shtëpi e pandarë, fizikisht sigurisht dhe i paveçuar. Po, pra, me ligj pa pëlqimin tuaj nuk mund ta dhuroj përderisa e keni të përbashkët. Po, prandaj ju mora se un i kam fituar dhe gjyqet, të gjitha. Po. Dhe ky me forcën e tij se ka të birin kryetari i Partisë Socialiste bën ndërtime të palishme, un jam me një fije kombesatë. Po si djali i kryetarit të Partisë Socialiste u ka hyrë në shtëpi, tani ta kuptojmë. Babai i këtij. Po me ndërhyrje të pozitën, me pozitën që ka i biri, ai nuk pyet fare, ka marrë lejë nga bashkia i ka dhënë lejë vetëm për një prishje të kësaj banese, e prishin në kundërshtim pa na pyetur fare neve, që unë kam këtë personin, unë kam hedhur dhe në prokurori për falsifikime, se këto falsifikimet që ka marrë këtë pronë këy kanë nxjerrë gjykatë e apelit Korç. Qartë, kuptoj. Pra ju i keni fituar procese gjyqësore, po ndërkohë shtëpia është prishur, gjithsesi. Dhe nga gjykata e lartë kemi të fituar neve, e kemi hedhur në prokurori, prokuroria na e pushovi me ndërhyrje që bën. Edhe gjykata la në fuqi vendimin e prokurorisë, ne hodhëm në Korçë, nga Korça e kthevi Pogradeci që ta rihetoj se nuk është bërë fare hetim. Qartë. Tashi ky person na gjatë kohës që neve ishim në rigjykim, ky na ka nxjerrë një lejë nga bashkia, në un jam brenda në këtë banesë, zotri. E kuptoj. Si bën këto vetëm se i ka, se janë njerëz me pozitë, ne jemi popullisht do vritemi për këtë punë. Absolutisht jo, as më tepër kur njerëzit janë me pozitë dhe kanë marrë përsipër të drejtojnë një komunitet caktuar, qoftë edhe politik ky, sigurisht nuk ka absolutisht e kanë kuptuar gabim nëse e kanë kuptuar kështu, sepse është i shërbesh qytetarit e jo ta ndëshkosh qytetarin. Vëmë edhe në polici, policia na gëzën në neve, jo po mos u zini, mos u bani, po të shisësh puna të zirem. Tani shtëpia çfarë ka ndodhur me shtëpinë? Gjysma është prishur se do të ndërtoi ai dhe gjysma juaj ka mbetur. Është zotri, më fale, dhe është një trual. Një trafik, një ful. Tashi na nda një fije kombesata, ai në kombesata ai ka ngritur mur me tulla. Qartë. Tashi un jam brenda në këtë banesë, nuk është se jam kufitare, un jam brenda, un jetoj, jam një balkon. Po pra, sepse kur that e keni pasur të përbashkët me kushëririn, po, do thotë që kushëriri, sikur edhe vëllezërit e tij nuk mund ta japin shtëpinë dikujt tjetër pa pëlqimin tuaj. Po, ju nuk e keni dhënë të pëlqim. Jo, ai nuk na pyeti fare, bilemi ai e kishte shitur këtë pronë sikur e kishte një të tijën të tërë. Neve posedojmë të gjithë dokumentat e bashkëpronësisë. Qartë, e kuptoj. Edhe është një kështu, bilemi, në çfarë lagjet Pogradecit bëhet fjalë? Si? Në cilën lagjet Pogradecit është bënë? Në të hyrë të Pogradecit, lagja 3, rruga Reshit Çollaku. Në rrugën Reshit Çollaku. Okay. Edhe është shtëpia duket, domethënë ai e prishi një pjesë dhe bashkia, domethënë në kundërshtim me legjësinë e bashkia lejon. Që kur unë jam brenda dhe e ka prishur. Po kryetari i partisë çfarë thot djali i babait? Ne nuk kemi muhabet, po kryetari, neve s'kemi muhabet se nga që po bëjmë këto konflikte, neve nuk kemi muhabet me këta. Çat, jo, po çfarë thot se tani ai përfaqësues politik? Jo, ai thotë se ka një certifikat, por këtë certifikat e kam hedhur në prokurori sotrin. Çat, e kuptova. Neve kemi fituar gjyqin edhe është një konflikt, nuk e di se si do ndodhë pastaj, si do shkojë. Absolutisht, ky është një apel shumë i rëndësishëm, përderisa kanë ndërhyrë në këtë rast gjykatat. E para herë nuk do të ishte kryer veprim pa dhënë vendim gjykatat, ju thoni që e ka prishur, ka filluar të ndërtojë etj. Pra gjithashtu. Bilemi, më fal, lutem, po. Kur vajtëm neve që morëm policia na tregovi dokumenta që çfarë lei ka marr ky, bashkia kishte dhënë lei vetëm për një prishje të një pjese, nuk i kanë dhënë lei për ndërtim. Tashi
që jashtë ligjit. Tash ky lem që s'ka më lej për ndërtim, po ky po e ndërtovi. Qartë, kuptova. Dhe policia nuk po vepron që. Po bashkia, çfarë thot në këtë rast? Po bashkia, çfarë bën në këtë rast? Nga bashkia ne sot është dita e hënë se ky zotri prej të shtunën dhe të dielën kur institucionet janë pushim dhe bën punimet. Është qartë. Po mirë, shkoni sot para qytetit në bashki, se kam përshtypjen. Po, po, bashkia, ja do vënë sot, neve ishim në javën e parë në bashki, bashkia tha që po neve nuk na tha personi që neve ishim në proces gjyqësor. Nëse bashkia kërkonte kriteret dhe përprishje, do të thotë ta thotë tani shko se ky është edhe një apel për bashkin, pavarësisht dëshirës mirë që mund të ketë bashkia për të ndryshuar në këtë rast, duke pas parasysh edhe kaun politik. Po, po them edhe diçka. Nuk duhet të presësh se un mund të them që kam leje edhe nga Zoti për të ndërtuar, po duhet ma verifikosh të lejen, kështu që padyshim që bashkia duhet të kryejë kontrollet pak më rigoroze në këtë rast. Megjithatë, unë të falenderoj shumë, unë do të kërkojmë në fakt të çështjet ata trajtojnë, sepse ju me si televizion të na zgjidhet ky hase, neve nga qemi populli thjesht nuk kemi njerëz me qartë, me qartë, me kuptova drejt. E kuptova drejt problematikën, të falenderoj vërtet shumë që ngritet. Unë mora të dhëna sigurisht edhe për vendin ku ndodhet, por mbi të gjitha ne kemi shumë të thjesht, sepse bëhet fjalë për babain e kryetarit të Partisë Socialiste që kryen veprime të cilat janë kundërshtim, sepse bëhet fjalë për një proces gjyqësor që zonja thotë që e ka fituar. Ne flasim gjithmonë për atë që na tha zonja. Kështu që nuk ka arsye të abuzohet në emër të pushtetit apo edhe atij politik. Edhe bashkia në këtë rast duhet ndryshe verifikoj çështjen e të jap zgjidhje problemit dhe mos krijojë konflikte. Mund të shkojë edhe në konflikte shumë më të këqija situata, gjë që është padyshim e domosdoshme të ndërhyet nga bashkia, nga policia, nga institucionet e tjera të përmbarimit, të cilat duhet të zbatojnë vendimet e gjykatës. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes, Patrik. Mirë se erdhët, përshëndetje. Një banor nga kauni vogël i Fierit jam. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Fëmijët tam tek shkolla Evropa kanë një muaj pa shkollë për çështjen e rrugës, edhe asnjëri s'i ka dhënë zgjidhje. Nuk ta jeni ndjeni apo jo? Po, po jam shumë ndjeni sepse ne e kemi ndjekur, keni bërë edhe protestë, mos gaboj, vazhdoni të jeni në protestë apo jo? Po, protesta vazhdon. Është javë e katërt që fëmijët nuk vënë shkollë për shkak të rrugës, edhe asnjëri s'ka dhënë zgjidhje. Atë, çfarë ndodh konkretisht? Pse e para një herë ja u lëvizën nga shkolla, sepse shkolla me sa di unë është në rregull ajo që keni aty apo jo? Shkolla është në rregull, por rrugët janë pa kalueshme, janë me gropa, me ujë. Lasë njeri se dhe unë gjarë me këtë. Po sa du të eci në fëmijet për shkuar në këtë shkollë? Sa është kjo rruga? Ka largësime 2 km gjysh, një gjysh varë, se janë rrugë lagje. Po pra, po e kuptoj, nga dikush e ka më afër, dikush më largë. Po jo, doja të kuptoja që qëfar i kushton shtetit të bëjë 2 km rrugë për t'ja uzgjetur problemin fëmijëve në këtë sen. Si kushton asgjë, po ja puna është se bën asgjë. Bashkia çfarë thot? I keni drejtuar bashkisë, i keni kërkuar bashkisë? Jemi drejtuar bashkisë, jemi drejtuar administratorit ish komunës Brostar. Po. Kam lëndë tallën edhe ikin. Po, s'mund të tallën, sa fëmijë bëhet fjalë? Rreth 300 fëmijë. 300 fëmijë kanë ngel pa shkollë për shkak të 2 km të rrugë. Po. E të mëshme. Në fshatin Kallëz. E qartë. Edhe se dhe njëri ujnë në lartë, kjo është e keqja. Qartë, absolutisht. Vjen kryu ministri deri në Vajkan, lartë në autostradë, edhe se jetë një kohën dhe i poshtë. Nuk dolin nga autostrada, nuk dolin rrugë keqe, vetëm rrugë mirë. Nuk dolin nga autostrada, se për dalin dhe i poshtë i shkyën kustë. E qartë. Unë fakt i kam parë pamjet dhe nuk ka shumë nevojë për koment, rruga është skandaloze, por mua më vjen për diçka tjetër që duhet ta apeloj dhe unë falenderoj shumë që morët, sepse duhet bashkia në këtë rast se as kryeministit s'ia kërkojmë drejt për drejtë, dhe zotia kërkojmë drejt për drejtë, se prandaj është zgjedhur kryetari i bashkisë, prandaj është zgjedhur administratori, prandaj ka njerëz që punojnë ndërmarrje rrugësh në bashki e tjetër, që nuk duhet mendojnë vetëm për ato drejt qendra të qytetit, se edhe ato janë të rëndësishme, po imagjinoni, ju thoni 300 fëmijë nuk shkojnë në shkollë sepse nuk kanë rrugë për shkuar në shkollë. Dhe kjo bëhet fjalë 2016, është absurde. Qartë. Unë e falenderoj shumë zotrinë, sigurisht që është një apel që duhet shkoj për bashkinë edhe njerë. Bashkia e Fierit duhet edhe administratori i Mbrostarit duhet nërhy pa tjetër për të zgjidhur këtë problematikë, sepse bëhet fjalë 300 fëmijë nuk kanë shkuar në shkollë, sot ka kaluar një muaj nga fillimi i shkollës dhe nuk kanë shkuar në shkollë. Kjo është absurde, absolutisht e papranueshme. Presim tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Kënaqësi. Na Lezhë flasim. Po, përshëndetje Lezhë. Përshëndetje. Ju lutem të rregjisoj tuaj po pati mundsi, ne jemi në lagje afër stacionit tren Lezhës. Po. Duhet të lagja Nën Tereza. Po. Jemi pa infrastruktur ka 25 vjet. Pra, lagje qytetit me gjitha taksat nuk kemi asë një metër rrugë të shtruar asfalt. S'ke da mundësi komunikimi fare.
është bën një shkollë këtu në ish Kneta Kulçedës quhet. Po. Është bën një shkollë, por dhe aty nuk ka fare kushte as infrastrukturë, as nuk ka një vend arktimit për fëmijët, as ka një kopsht, as ka një çerdhe. Në këtë lagje si më thonë ashtu. Po pse këtë diskriminim për këtë lagje sipas saj që thoni ju, pse është lënë kështu në mes? Çfarë ka të mërshme kjo lagje për të ndëshkuar? Kjo lagje është ndërtuar mas demokracisë mas vitet 90. Po shënë si ka, gjithë Shqipëria është ndërtuar mas 90. Oke, ja kemi orë para vitet 90. Ashtë bë një rrugë lartë të kodës, por jemi 100 e sa familje që nuk kemi rrugë fare. Nuk kemi fare infrastrukturë. Dhe këtu, po të vishtu përbalë dhe shpishtaj me afer aty, atë e gjithë të netë. Nuk e di çfarë do bëj këtu. Këtu ka një seri pestesh në flasin për mbetjet e përmetorinë dhe me ashtu, po këtu i kemi. Aty jetohet në mbetje, kuptova, qartë. Kuptove. Absolutisht, apeloj gazetarin tonë Elvis Hilaj, sigurisht do t'ja përcjellim pastaj këtë shqetësim tuaj që t'vi ta trajtoj dhe sigurisht ta kemi mundësi ta evidentojmë si problematik se mbase dëgjohet nga drejtuesit e bashkisë. Po. Okej, në çfarë të bëjmë mundësi me na pruni një gazetare shoqëre vetë? Për problemet e infrastrukturës, problemet e ujtëpishjes, problemet e kanalizimit. Patjetër. Të gjitha pra, ju thatë që asgjë nuk është bërë për këtë lagje, përveç se jetojnë njerëz aty. Kaq. Fal, dimi në lagje është e madhe, po ne jemi këtu bërtama lagje pra tek Kneta Kulçedës, tek Shërbën e tek Kneta, jo lagje si për lagje si kor rrugë të kaq. E kuptova. Që kupton pra 300 metra kemi qytetin, 300 metra kemi rrugën e ashtu afër stacionit trenit, tash ke punë. Absolutisht, vin përmtojnë të gjitha këtë, përmtojnë asni loj mëse të të shumë, të lutem. Unë të falenderoj shumë dhe e vlerësoj shumë që denoncuat këtë situatë, ku ishtë infrastruktura dhe në vëndi ku jetojnë më shumë rëndësishëm dhe, thot zotëria, 300 metra nga bashkia dhe nuk është parë nga qendra e Lezhës, pra dhe nuk është parë që një lagje jeton akoma në Kënet, ne kemi menduar se jemi tharë Kënet aty shumë kohë më para, po ja që ka njerëz që jetojnë ende në Kënet. Kështu që duhet vëmendje ndaj çdo qytetari në këtë vend. Me pak, me aq sa kemi mundësi, sigurisht edhe shteti duhet u vijë në ndihmë. Të paktën t'jau rregulloj pak infrastrukturën. Mbas jo t'jau shtojnë asfalt, po t'jau mbajt të pastër, t'jau kontroll, t'jau niveloj të paktën ato gropa. Shkojmë në hapësirë shkurtër publicitare, kthehemi pas pak për të vijuar këtu në ora juaj. Mos u largoni. Mos harroni pini Segafredo për të zgjuar mirë në mëngjes. Ne do të jemi së bashku për të vijuar komunikimin e drejtë për së drejtë me telefon me të gjithë ju miq që keni diçka për të ndarë me ne. Dhe presim telefonatën e radhës duke i falendruar gjithë ata që marrin kohë nga koha e tyre dhe na e dedikojnë ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëserdhë, ju përshëndes. Ju përshëndes për këtë emision kaq mirë e tolerant. Ju një njëri mrekullueshëm e i komunikueshëm. Faleminderit, përpiqemi. Jo, përpiqi, po jeni. Faleminderit. Jo, unë jam një vepër nga Tropulja. Kim pas disa ndalesa të vërbris, të pages të vërbris. Po pse se, gjysh, para disa ditë është qeveria tha që i kemi shtuar për ju të vërbrit, po me sa duket... Ka pas... një lek vjetra, jo kem qatë prapametu në na. Qartë. Që nga 2005 e knena, dhe në 2010 që s'na i ka dhonë. Kem bërë gjyqin e shkallës. Pse? Qëfar janë të ndalesa? Për qëfar janë? Ha? Për çfarë ja u kanë mbajtur këto lek? Për çfarë arsye? Në shtesën, ishte dështë më ushtu ajo. Ne kanë mbajtur të shtesa vërbërisë që quhet të pagesa. Qartë. Tani ne kemi fituar gjyqin e shkallës parë të Tropoj. E bëmë edhe të gjykatë administrative në Shkodër dhe e fituam. Qysh me ishte një majtë e vitit kaluar, të thonë shprere, ke marrë venimin dhe s'ke marrë lekt fare. Sot njeste, ke marrë letë e qeverisë, qoftë ministrisë punës, ministrit, qoftë bashkisë ju, jo dhe t'ja wapim, dhe tani s'ke marrë asë një gjatë. Po, sa persona bëhet fjalë? Bëhet fjalë vetëm për Tropojën për problema, apo është problem në gjithë Shqipërinë? Jo, vetëm degë atropojsh, që qatë atropojsh. Ja, kuptova. Na jemë 54 zebër, rrëth 50 milion bëhe fjallë, vjetrat jutem. Po, kuptova. Tani,
Po të ishin treja, do ishit bërë të pasur, po s'janë për fatë keq. Na jem stresa me përsekutuame, sepse nuk shojmë, nuk e ndjejmë aromën e fëmijëve tanë, kështu që i lutem qeverisë në përmjet televizorit t'juaj, që ta shtrinë dorën bujare në këtë drejtim. Po jo, t'ja drejten, nuk është problemi t'a shtrinë dorën bujare, sepse përderi sa ju e keni drejtë pa mohushme, pa dushim që duhet ta zbatoj, unë nuk e di se kush e ka përgjësin, do t'interesohemi për këtë çështje, do t'ju kontaktojmë edhe ju në përmjet gazetarit tonë Tropoj, po të kemi mundësi ta kërkojmë këtë drejt që ju takon me absolutisht, dhe nuk është një diçka që duhet ta vërdorën zemrë qeveria, yeah. Edhe thotë unimojmë, po ju po kërkoni një drejt që ju a ka dhonë gjukata, ju a ka dhonë vendimi i këshillit ministrave që jo jep këtë shtesë, po që nuk u është dhënë, dhe të gjitha këto pra duhet zbatuar një me një. Po, duhet zbatuar, po dhe i tani në 2005, në bëjnë 2010, nuk o zbatuar, pa na i thashdojnë bujore, të lutem projektona në bazë venimit qeveris, do të lutem, bëjnë thirje që në japin drejten tonë, se dhe i tani nuk në është zbatuar. Dakord. Absolutisht që do ta ndjekim dhe do ta kërkojmë të shpjegim. Unë thash që më njëherë do ta kërkojmë nëpërmjet edhe një herë ta shpjegoni ju institucionet lokale që kanë përgjegjësinë për të dhënë shpjegimin e parë, pastaj të shohim se çfarë ndodh edhe në institucionet qendrore, pse nuk shkojnë to para, të cilat ata i kanë me të drejtën e Zotit e me të drejtën e ligjit, se u ka dhënë me vendim qeverie, atyre nuk u është dhënë për shkak të një ngatrese kush e di se çfarë, dhe tani e kanë fituar gjyqin. Tu jepen para shumë thjesht. Janë njerëz që kanë nevojë për këto para, nuk është se janë njerëz që po i marrin të para për të shtuar llogarinë e tyre bankare. Janë njerëz që këto para i përdorin për të jetuar dhe jetojnë me shumë vështirësi. Imagjinoni në Tropoj se sa e vështirë është jeta për një dverber për shkak të infrastrukturës, territorit malore etj. Ka shumë probleme. Tani të mos marrin edhe lekët është shumë ndëshkuese. Presim tjetër telefonate. Falenderoj shumë zotrin. Faleminderit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Nga Maliqi, ju shesoj. Po, përshëndetje Maliqi. Po, është e tretë, të mos fërme kartat, apo të tretën, za kja që ju kam shqesuar. Po. Kam kërkuar në përmjet zëri tuaj, që të shikohet kjo arrestim i bashkëshortë të sine. Po, kemi, shikohet. Një sekundë. Po. Dhe, bastuqe e shtëpisë, në prezent në fëmijë 6 vjeqë. Arrestimi dhe mbajtë ka në izolim 3 ditë, të një gjeshe e 2 vjeqare, me 3 smundje profesionale, me tension, me diabet dhe me të stotu. Torturin që kanë treqën në prezencën ti me zvarë se ka kundështuar, po të them me të tërë ka kundështuar, policinë për ta quar në maternitet 2 vjeqare. Turpi zoti, turpi skandalozo, zoti. Është ngjarje skandaloze, po të them. Ja, zoti qofti, ju lutem ju. Shko. Ju lutem jo një herë, po shumë herë, në përmjet zërit tuaj. Të paktën të takoj njerin avokatin e popullit apo këtë donë. Shko, ne ja kemi për gati t'ja paraqesim, sepse marrim telefonatën tënde, gjithë komunikimin që kemi pasur bashkë t'i adresojmë, se sigurisht vetëm me fjalën tonë, ndoshta nuk është se do merret shumë konsideratë, po bëjmë një denoncim. Por, do t'ju vëm pa tjetër në kontakt me avokatin e popullit, sepse ne kemi marrë të iniciativë dhe për e kërkojmë, dhe unë për i bëjë edhe tani apel avokatit popullit që t'interesohet për asin, se në Maliq nuk janë 700 veta që janë dhunuar, për një njëri është dhunuar, gjatë një shoqërimi nga policia, dhe nuk është në i vështërsi e madhe, me që ato ju jeni gatshëm të ta jepni informacionin e duhur, komunikim. Ta jepni informacionin e duhur, dhe kjo arogancë që është ka ndodhur ka fshi familjen. Çat çat, e kuptoj drejt. Unë do ta quaj më tepër, këtu është një biznes në dhunimin e familjes time. Le ta marrin si të duan. Dhe të marrë stojnë në mua, rrasë... Po nuk ka rëndësi ka që, pra, ajo që po kërkojmë ne dhe ju, me sa kuptoj është, që të paktën avokati popullit, për dhe sa paguhet me taksa tona, ne nuk po e pajgjykojmë, se mase nuk është sinjalizuar për këtë gjë dhe në momentin që kemi komunikuar bashkë. Por, se ju tha që nuk keni pasur mundësi ta kontaktoni, dhe është normalin, nga Maliqis, me gjithë se duhet ketë institucione përfaqësuese avokati popullit, me gjithë atë është problemi ligjit e i funksionimit e tje, nuk mund të azirim do të mërë. Unë jam dakord të firën ku të doanë, kush të dojë të më frasë, jam dakord, plotësisht dakord, dhe të bëjë shqarimin e plotë. Dakord. A verë,
Të lutem shumë, edhe një herë, për qënë, se ne kemi numrin, po për qënë edhe jërë korrekt, numrin që të japim avokatit poplit, një zyrtarit avokatit poplit që t'u kontaktojnë direkt, sepse ne e kanë marrë të angazhim dhe shpresojmë që t'a qojnë deri në fund zyrë avokatit poplit, që t'kemi mundësi t'ja adresojmë problematiken dhe t'a cerojnë rastin, tani pretendimet e zotëris janë to. Tani mund të ketë edhe pretendime tjera, por të ballafaqohen dhe avokati i popullit mund ta bëjë këtë gjë për të zgjidhur konfliktin që është krijuar dhe dhunën që është ushtruar ndaj një familje në prani të fëmijëve të mitur, një zonjë 62 vjeçare që si sa do ta ketë kundërshtuar policinë, nuk besoj se ka pasur mundësi të rraf me grushta policët se që janë sa tre herë unë në këmbë. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo, mëngjes, Sali Patrik. Mirë se erdhët, faleminderit. Mirë, faleminderit juve. Na Krutja flasim. Po, për shnete Krutja. Ja, flasim për këto rrugull të dhe për këto në tesat që nga kanë zënë këto s'ka asë i plan të publike. Me, unë jam i pensionist, ishim disa pensionist të ty dhe erdi në kryetari bashkis. Po? Edhe, po sepse ka pasur, pas trajtimit çështjes që bëm ne edhe në kronika, në reportazhe të tjera, pati një lloj interesimi nga ana e bashkisë. Të shohim se çfarë u kanë thonë ju konkretisht. Çfarë u thanë kryetarit? Edhe nuk bëri asnjë gjë dhe më i tham që ne pensionistët i tham që na bëhet neve një të kemi edhe neve lotin domino aty sa të kemi një kështu një lulishtë një asim. Ai tha, i ke nuk keni një Keni pa kara, ndegu ma toka, ndegu, i kërdi o ndegu që të bëjnë këtu e se. Qartë, të kuptova, Andrej. Ndërkohë që, përderi sa ka gjitha të hapësirë, rruga është bërë e tillë që madje mund të krijojë probleme, se të paktën nga pamjet edhe nga mënyra se si ishte konfiguruar infrastruktura rrugës, ishte e frikshme, me thonë të drejtën tani. O, ishte skandaloze, fara i zdo dhe atinde fara, erte fa dhe iku regullës pas, Po mirë të shigurisht dhe ja kërkojmë edhe një shpjegim bashkisë dhe institucioneve tjera që kanë investuar në këtë rrugë, sepse të paktën të bëjnë trotuar, nuk po kërkojmë ndoshta të gjitha elementet, po të ketë trotuar mjaftueshëm që mos rrezikohen njerëzit, se rruga e çike ngushtë, pa trotuar po, me gjarpërime në përmjet atyre ndërtesave të vjetra që nuk preken, dhe krijohet... Ne kemi, Patrik, ne kemi janë 50 shumë atri që do në ata në ata neve që do vetë bëjmë një emision të kjo. Po, kanë kontaktuar, unë i presë, sigurisht në da diskutojmë, kemi mundësi edhe në përmjet programeve tjera, sigurisht që ta trajtojmë qështjen dhe sigurisht të adresojmë si problematikë. Po, falem dhe numrin ata më duke. Po, falem dhe shumë që rimoret dhe njerë dhe sigurisht e sotën vëmëndje. Në fakt është për të ardhur keq, sepse bën investimet dhe bën investimet, u ishte pak me humor mbrëm në Portokalli, ku tha, keni bërë rrugët, po keni harru trotuarit. Po kemi harru, tha, është. Kështu që duhet bërë rruga, po duhet bërë edhe trotuari, duhet bërë edhe një stol ku tri njerëzit, duhet bërë, pra përderisa kanë bërë investime, po duhet prishur një objekt nëse rruga duhet të shkojë drejt, s'ka pse hyn gjarpërime dhe të krijojnë kosto të larta, cilat janë padyshim problematike për banorët. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, zonjë, përshëndetje. Edhe unë për problematikën e rrugës, si më interesohen. Po. Jemi te rruga Zën Elbasari. Në Tiranë. Cilikodra, po. Po. Aty të vinë gazetarët të shofin, është sikur të ishte nga lufta rruga, e të mërshme, është nuk rrjet. Tani vetëm të ju media kemi besim. Po, bëhet fjalë për pjesën rafërsisht se sigurisht nga emrat këtu ju kanë vënë emra rrugëve, po dhe jetë pak e vështirë. Afërsisht te magazinat, po, te magazinave. Po çfarë, s'është investuar asnjëherë, çfarë ndodhi? Asnjëherë, as dritas ka rrugë ishte natën aty është një tmerrshën, o zoti madh të papar, nuk di ç'të ta them. Bizneset punojnë gjithë secili për vete, aty është bërë pallati i ri. Ne si zona të s'kemi as ka zona plenë, as asnjë gjë, ç'të ta them, të interesohen gazetarët aty që as ka zona plenë as nuk kanë sjell. Asnjë gjë. Qartë. Faleminderit shumë. Ndërkohë që ne i pagojmë të tëra. Po sigurisht prandaj punta thashë ka kazan sepse ne paguajmë gjithë taksën e pastrimit, e gjelbrimit, të rrugës, të arsimit, të gjitha të infrastrukturës, po ndërkohë nuk e kemi. Qartë. Faleminderit shumë edhe juve. Pra rruga Zën Elbasari në zonën e Sirikodrës e harruar nga Zoti, jo më nga shteti. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhe. I verbër, besoj që më njeh nga zona. Padyshim.
Mirë se erdhët dhe me kënaqësi ju pres gjithmonë. Hallet tona, po bashkëvojse ti me ne duke ngjuh hallet tona. Të them të drejtën, pak nga pak po njësohem edhe unë me hallet. Ka fillu shkolla, kam dy borx. Ka fillu muj, kam dy borx, se në vedi pesi. Oshë datë a tre sotë dhe akoma sa kanë kalu legit e invaliditit. Akoma? Po. Po si ka mundësi, qëfar ndodhë në këtë vënd? Nuk e kuptoj dot me këto legë, se qëfar ndodhë? Atëherë, kur qeveritarë tonë, si PD-ja, si PS-ja, nuk kanë ftyrë. Po unë me ty, a du të kemë ftyrë që më këtë dhëmë borx? Sigurisht e njëta gjë është. Se kam hallë nuk mjep më mujnë tjetër. Sigurisht. Është gjithmonë kjo rrezik, në qoftë se avonon, padyshim që mendon edhe një herë, thotë pritje se mi ka vonuar herën e shkuar ky zotëria. Bides ku na japin me mi fytyrë duke u dridhur se nuk kanë faj, se thon kur do na laj ky qarr lekët. Ju jetoni në Shijak apo jo? Po. Atëherë çfarë ju kanë thënë? Çfarë arsye ka? Nuk e dini se keni pasur mundësi të shkoni të pyesni, të interesoni, pse vonohet, pse janë vonuar edhe këtë herë? Se dakord janë vonuar gjithmonë, po... E këtë shprejnë shqiptare, mësë mëzit nesë, mësë mëzit pas nesë. Po kjo është për të ardhur, për turp për ata që e këthejnë përgjigje, sepse për ju nuk është kështu. Ka kaluar muaj, nuk e di, keni pasë mundë si ti paguani drita dhe ujnë, sepse po si pagove dhe me 30, fillon kamata. Po si ke paguar dhe me 30. Vetëm në përshlion. Po pra, po qartë, e kuptova. Me gjithate, unë nuk arritë... Atë, unë dhe Strapojani, që foli shpar, po? Ai Verberi, se ne e dim halë një një tjetër. Sigurisht. Nuk kemi asë PS-ja, asë PD-ja, por kemi familje që nuk e kemi pa me sy njerëzit tonë të afër. Vetëm i ndjem me erë ose me gjakë me shia. Sigurisht. Ju rëmë çdo qeveritari që do vi, ose këtyne që janë, si kur ta avuj një herë si ne 24 orë më shofin. Ta edhe diçka për ta pyetur se dim kujt ja adresojmë këtë se nuk e kuptojmë ndonjëherë. Bashkia thotë te ka ministria do të ka bashkia. Ju kush duhet ja u kishte sjell parat në kohë? Kush institucion e ka detyrimin që ti shpërndaj këto para? Bashkia thotë nuk e ka ndërvur fondet. Po, se e kuptoj shpjegimin. Prandaj doja të pyesja, edhe këtë apelojmë se tani nuk ka kuptim më. Do 25 duhet të kishit marr apo jo, apo me 20 fare. Bravo. Se në për banka në boni e futbol, me ke banka, me ke posta, nga posta ke banka, ke pasu si mund të pavësh një dverbër që du me dhe... Okej, okay. Unë të falenderoj dhe sigurisht më vjen shumë keq që e gjoj përsëri këtë nga na juaj, unë apeloj institucionet qoftë ministrin, qoftë dhe bashkin, qoftë dhe këshqitat bashkjak, që vonojnë në mbledhjet e tyre të miratojnë fondin e personave më të kufizuar, dverbërve në këtë rast apo edhe personave sepse kemi në Kamës, kemi në Lushnjë, kemi në Fier, probleme të kësaj natyre, kemi në Tiranë, mes Tiranës. Jepja unin kohë ato lekë se nuk është absolutisht normale kjo gjë. Ata jetojnë në kushte ekstreme dhe po t'jo vonosh edhe lekët, sigurisht zotëria tha borxhliu nuk do na jap më sepse t'ja vonojmë për herë do na krijojë probleme. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Përshëndetje. Jo, jam një person nga Shtyllasi. Shtyllasi? I Fierit. Levanit. Po, Levan, po. Ashtu. Kam prerë të pare, kam atëtë ujit të pishëm. Po? Po, që në demokracie, këtu, deri para të 4 vjetëve, kishte pak ujit. Ashtu, as uj, as gjefare, vetëm e blejmë ujin këshur në përbota. Po si ka, qëfar ka ndodhur? Ka pasur sistem furnizimi me ujë pa ujësiels, apo nuk ka pasur asi herë? Ka pasur dhe depo këtu lartë në Kodrë, pa? Dhe u prisë dhe depo, qënë që u vodhë a i stabilizatori, a i transformatori, dhe në fund, asë transformator për unë asë gjefare, dhe të asë njerë pa ujë, të pishëm, bëjmë 3-4 vjetë. Fjala vetëm për fshatin Shtyllas apo gjithë zona ka mbetur pak a shumë? Jo, themi për fshatin Shtyllas, ka një tjetër fshat afrin që thon Jaroja, atje ka ujë. Kurse tek neve s'ka. E kuptova. Se kemi patur ujësiels, kemi patur tek shënuria themi neve. Po ja keni adresuar ndonjëherë bashkisë apo ujësiellsit të problematik? Ose herë, do të sjellin nga sjell, na gjeti se rruga, se edhe rruga kishu ishte, dhe tashti
s'ka një tre muaj që më e bën ndim Berëqavës. Unë të falenderoj shumë. E dyta. Po, për të parën do të them që do të sjellim i grup xhirimi që ta sjellim realitetin dhe mbase i bien sy pak më shumë bashkisë që të ndërhyjë ta zgjidhë këtë problem, me që edhe ujësjellsi ka i drejtues të ri tani mbase ndoshta ka vëmendjen pak më shumë për ju. Po. Po, e dyta. Po. Kemi plera të sjellim plera nga jashtë. Po. Du me qenë këtu neve plerat kemi sa i hedhin në kanal, në kanali Vaditës, në kanali që është a i Levan. Po, kanali Mavi Levanit, po. O, atë taksin e të plerave, e paguim neve. Pastrimi, po. Kazanës në kanë prufare. Aska Kazanë, as nuk e heqin betjet. Aska, që të heqin neve hedhin në kanal, se se heqin njeri, që të neve hedhin në kanal plerat gjithë. Qartë. Edhe vetëm në det pasaj gjithë ato plera. E kuptova drejt. Unë të falenderoj shumë absolutisht që një grup xhirimi do të jetë brenda javës në shtyllas të Levanit, pra në dal të Firit, ku padyshim që duket se problematika është shumë serioze. Uji nuk ka, ndërkohë që plera ka me shumicë, të cilat nuk i pastron njëri, nuk ka kazan, hidhen në kanal, kanali çon det dhe ne lahemi në atë det gjatë kur të vi vera me mbeturinat që ne mendojmë t'i marim nga jashtë. S'kemi, kemi bolë tona. Presim tjetër telefonat, alo mëgjes. Katët e shpërblimet. Alo? Po. Në duket që ja tha avniut gjitha nuk la gjohë për neve në transmitim direkt zotëria, me sa duket ka kuptuar gabim e kishte fjallin për punë shpërblimesh dhe më shpërblimesh, me gjithë dhe të ecimëtej, presim tjetër telefonat, alo mëgjes. Mirë mëngjesi. Mirë se erdhët zonjë, përshëndetje. Ashtu, kam 3 ditë që po luftoj të marrë dhe më në fund e arrita qëllimit. Mirë zonjë, mirë se erdhët. Unë jam një zonjë që jetoj në lagjen Sharrë. Në Sharrë Tiranës, po. Po, të Tiranës. Dhe një nga gazetarët tuaj ja kam bërë prezent problemi për para 2 muaj, 3 muaj. Po. Zoti Erjon Veliaj, kryetari i bashkisë. Po. Na eri na prishin rrugën këtu. Pse prishin rrugën e muaj, ne themi tregullojnë rrugë, jo të prishin rrugë. Jo, rruga ishte e kalueshme. Ai erdhi, bravo i qoftë, hapi ato kanalet e ujit, na la ujin aty, ca zorra, një majtë ashe një djata. Në atë kohë, kur bëhet fjallë që ka qenë gazetare, e unë aty ishte problemi ujit, apo jo? Ishte problemi ujit. Po. Po, tani, ku do kalojmë neve i mbyllja ato ujin, po rrugën e prishi. Ne kishim të rregullt, ai e prishi. Tani neve jemi gjitha ta banorë, aq më keq që unë jam në fund të rrugës. Po, dhe tam, të bjeta ka lësh gjithë rrugën me gjithë pengesa po, që ka vendosur ujësjellësi. Po. Tani bajti tre muaj e ca që as bëhet fjalë që ai të vi të rregulloj rrugën. Kemi vajtur te kryetari, qeshari administratori kombinati. Po. Do të lutem shumë, do të bëjë ty një herë thirrje. Rruga është bërë e pakalueshme. Jo, pa tjetër. Plerat, falendej shumë atij zotit kryeministrit që thotë për plerat, po të heqim njerë të plerat tona o burin dhe otë. Vazhdojnë të digjen se në i herë nuk i shohem ne, vazhdojnë se mi u jeni afer, shikoni digjen në i herë plerat andi, ka probleme? Po, lere për atë, se për atë të harroj votën aji, nga ne, nga gjithë kërë lagje të të harroj votën, sepse po na helmon fëmijit me sinceritet. Se këto vënë edhe pastrojnë ato qirpësirat e veta, blokun, se po dresh në blok duke si kur je në Austri, ndërsa kombinatin e kanë lëpër faqet zezë, është një skëter. Okay. Dhe unë i dona për para dhe i thash, do të lutem shumë të vesh në emër të komunitetit tonë, një kam e do 3-4 e, ta për qik problem. Unë jam e të dy të sëmur në shtëpi. Adere. Dhe nuk në gjithet as ambulancë, do me zorë të matë që të një asë në rëqim kemi, asë plera heqin, plera të hapi. Ate, shko, që të mos diskutojmë, si kërështë ju keni plësisht të drejtë, ne do të vim përsërimi i grupë gjërimi atje, si që erdhe me në parë për ujnë, por fakti që të zgjidhësh problemin e ujtë dhe të prishësh punë gjithë lagjës me rrugën, si kërështë nuk është zgjidhje kjo, që bashkia në rëhy... E hapën kanalin e mbyllën. Qartë. Ashtu dhe tani, thanë që do ta rregullojmë. Po pra, ti kish për këtë arsye, po 3 muaj kanë kaluar tani duhet ta kishin rregulluar sikur të kishte qenë rruga e Bagdadit e bombarduar, jo rruga e hapur nga kanalet. Ke drejt plotësisht.
Të të them vëlla, unë nuk e di, ngat jam bash përpara nga perata, nga kanali, nga. Faleminderit shumë, do të jemi sërish me grupin ton xhirimit atje, ta sjellim të problematik, t'i adresojmë njësisë vendore, pra administratorit që mos të se shiko ka një justifikim shumë çuditshëm nga administratorët. E ndeshim gjithë ne. Nuk kemi kompetenca, nuk kemi ç'a bëjmë. Por zotëri, ke kompetenca, shkosh ti thuash bashkisë madhe që dua ndihmën për të ndërhyrë në këtë rast, dua të zgjidhim këtë problem. Pa ne janë zgjedhur administratorë, nuk janë zgjedhur vetëm për të marrë rrogën dhe marrin goxha rroga aty, kështu që mos fshihen pas kësaj se kemi rastin e administratorit Zallherri që u thotë gjithë atyre banorëve që unë nuk kam kompetenca, nuk kam gjë në dorë. Po bashkisë mund t'ia thuash këtë gjë, po kryebashkiakut mund t'ia thuash problemet që ka komuniteti, kushdo që tjetë administrator, i djathtë apo i majtë, i verdhë apo i kuq, nuk ka rëndësi. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Mirë se erdhe. Ditë marë, javë të marë, muaj të marë, se sa për ka fillu muaj. Qartë. Për ty si person edhe për programin edhe për stacionin. Faleminderit shumë edhe për ju. Me datë 22 si fillim të muajt që shkojt, kam marrë në telefon për atë investitorin në Dirë në Lalci. Po. Të gjitha janë pasojë të atë ligji kriminal për takën, dhe po shifet se gjëpohet për ditë. Nuk e di nëse i ke pasur mundësi ti dëgjosh. Për ditë ka një shqetësim për 7051-in. Paktë me komunikimin që kam unë këtu me njerëzit, ë? Diku del bivendosje, diku sepse nuk është zgjidhur. Sa zihen për tokën që kanë marrë për ligjin 7501. Ta shpronsomit me dhunë nga diktatura, presin se po marrin në thërrime. Pra këto janë pasojat. Dhe qojnë gabime dhe njerëzit. Ky investitori se do t'i kërkojnë ndjesë aty se u shpreh i lumshin dorë dhe aty që e kanë rrap. Jo fafshin dorë të them sot kur mora vesh, sepse ai na paska qenë një burr i mirë, që çukur ka ardhur, ka kërkuar të njihet me pronarët e para 46-s. Dhe ka shkuar dhe në Firenze në Institutin e Hartografisë, ka marr hartat. Dhe nuk janë marrë vesht me Berishën vetëm për numrin e katëve që dojtë të ndërtojte. Pra një investitor që dojtë investojte gjusë miliardi dolarë. I ikën i rratë nga i dorë, ta shjetë me plot gojën kriminale, sepse një mikurim masjaroj historiku në këti, dhe unë ati miku i besoj. Jo, në fakt shtu është i shtatë, po... A ditë ishiti edhe ju solë një paralelizëm që unë e mirë kuptoj, sepse si që bëhet verifikim, pra, si që bëhet verifikim për çështjen e kësaj prone në Lalc, atë duhet bëhet për gjitha, sepse kam përshtypjen se konfliktet kësaj natyre... Por, që bëhet për sëri, Patrik, ky i ashtuitur verifikim kërkot të mbuloj veprimet e turpshmet që kanë bëhet parlamentet qartë. E mos 90-ës. E kuptova. Duke mos abrogu ligjet e shpronësimit komunistë. Vazhdojnë të jenë fuqi derisa nuk janë abrogu. Dhe një vendim i komisionit të shoqëtuar kthimit kompensimit pronave, tash të trajtimit bërë, thotë shteti u i njeh dhe u kthe. Po, se edhe një edhe këtë, më fal. Çeri kthe, nuk është pronë shtetit. Shteti duhet vetëm të thojte, konfirmoj që kjo pronë ka qenë e Patrikut. Jo i kthen. Se kur thui i kthen, duhet të jetë shtetit. Pra, shteti nuk i këto shtetar, këto parlamentar, hajdut, e kriminel, nuk kanë shpronësu hala ligjet e shpronësimit komunist. Dhe vazhdojnë të metën fuqi. Po pra, se më bënë shumë përshtypje, ju si njohës, më gjopa. Pra ne, sa më shpejt të eliminohen ato pasoja, aq më shpejt do fillojnë premisat për të zhvillu vene. Se... A i biznesmeni, zoti e vashnet, sigurisht do shkoj diku tjetër, sepse ata ishi një grup shumë i fuqishëm, ska gjë, shkojnë Malzi, shkojnë Maqedoni, i kanë kushtet më të mira, kështu që. Por, këto parlamentar, që mas 90-s, se ligji i përtokën është bërë në 91-shit, kur kryeministri ishte Ylli Bufi, dhe zëvëns kryeministri ishte i biri Josip Pashko, zëtëni, Gramos Pashko. Rapmet pas, se i ku i ri. Gjithësi, nuk është problemi njerëzve, është problemi... Nuk mund quhen ekonomike, zotnit. Teoria e zeros ishte një teori shkatrimtare. Qartë. Dhe unë nuk pres as nga i biri Vera Pojanit, që ju i fris një avokat, që lesh avokat është, Spartak Ngjela, dhe në kohën kërë është arrestu i ka shërbëj sigurimit shtetit. Qartë, mos i hymë të ashtë një gjerë gjatë, të ludem shumë. Se... Dhe që, jo, dhe këtë do të themë dhe jo, po vetëm ta themi shpejt, se s'kemi shumë bërë. Për t'i dhonë një shpull, një snikapës,
nuk i futin burg këtë qëngjelën, se futin burg e këtë qëngjelën, zëtni për atë që se din ishte shpull për ishni kapën, se vito kapa dhe këtë qëngjeli ishin qunateses gëtë steses. Atere, për t'i ullë të hunët ishni kapës, i vë i shpull ti, mës të e qojnë Paris, ja shpullje dhe pankreasin, i bajti në arkën e futin dhe. Ditë në mirë, kështu të bajnë të pinën, në të hajdut, që vazhdojnë të rënojnë Shqipnin. Ditë në mirë, gjithë mirë, Patrik. Mirë pafshim, gjithë mirë, të falemderit shumë. Sigurisht kisha dhe një gjë, por e dija që do zgjateshim shumë se ky ndryshim i emrit nga Agjencia Kompensimit të Kthimit të Pronave, Trajtimit të Pronave, doja opinionin e zotërisë sepse është shumë specialist për çështjen e pronave. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak në minutat e fundit, sigurisht në 30 minutat e fundit të programit ton. Mos u largoni, qëndroni me ne, telefononi. Përsëri bashkë miq, drejt për së drejti në ora juaj, jemi në pjesën e fundit sigurisht të këtij programi, por një është një program që nuk mbaron asnjëherë, sepse për ditë jemi këtu dhe komunikojmë drejt për së drejti. Presim telefonatën në radhë. Zalo, mëngjes. Përshëndet. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Zoti Patrik, desha ti bëj një thirrje popullit. Po kush dëgjon se po? Hajde bëjmë thirrje sa duash, por nuk na dëgjon njerëj. A mërmër, Patrik, sa e vështirë është kërë popli së të lërëvesh për burin dhe jotë. Pra nga edhe kriministë, që për zotin do të ka kur thejmë kriministë, është, duam është, e votuar. Kanë votuar 1 milion njerëz në këtë vend, shqyë. Po sa e thumë, të po e mba një lirin këmër, Patrik? Nuk e di unë, po... Të po e mba një lirin, se kanë si duket, kanë alazverishe me njëri tjetërin, këto pajet e shketë të tërbojnë farja, Si smaruan në njëherë se... Po, jo, se u marojnë dhe të zëvëndësojnë stivër. Jo, si smaruan në njëherë këto leke që ne e marri ne, në thëmë gjithë jo vetëm ta. Po, do mi plerat me, po, pëse, si me do t'i plerat qërë, është mafi plerat e mërë vla. Qaj e të formë të keqërë, o zëmër alonë sate. Për që e të formë vla, po kërë të fitojnë këta palo. Po mirë, po dakord, po populli pse nuk reagon? Të se kuptoj asnjëherë. Jo ndaj, sigurisht që të mos keq kuptohemi. Jo ndaj kryeministit apo ndaj një individi apo një politike. Po në përgjithësi për problemet, për hallet. Ne vetëm këtu dëgjojmë hallet pafund. Ja, këtu del vlefi. Koti fare, ta them sigurisht. Hajde, rëndsi ka që populli po edhe bashkëbiseton. Por për vetë tonë, se për vetë mordi djalë. Shikoj atë ditë ki ishte. Po jo, unë mendoja se do t'ishe plot mizandru. Qartë. Po jo, mërë t'i sinqerisht, për daj talet ka i, mërë talet dhe natje i me ato kostumet ultra. Shko, a di pse ndonë kjo pakte në këndvështrimin tim? Mungon një shtres mes shtresës lartë, pra atyre që drejtojnë, që verisin, bëjnë politikën e madhe, dhe të nënshtruajt në kuptimin e mirë të fjalës të popullit, pra që i bindet kësaj politike. Mungon ajo shtresa ndërmjetme, shoqëria civile, intelektualet, të cilat ose kalojnë e bashkojnë me politikën, ose thonë më mirë po rrim të nënshtruajt, nuk na nget njëri, hami të sot bukë e rrim rahat. E në absurë vëllaj se kishë 50 vjetë në rogjë, unëm kurrizin, hani bukë kryp, hani shëllirë, gojnë e kishtë rrëll, da kishtë bukos trurin e kokës, po të thoshe i një fjalë, të fusën 7 breza, po nejemi, i t'il po, shiko, e disa fatkesi është një popull që nuk reagon, është fatkesi e kështi këti lëndi, sa jemi ne, si gjerisht e them 2 milion mund jemi dhe më pak. Tu 2 milion mund jemi dhe më pak. Të klasi për vetën tonë, për vetën të bëj politi, rof të edhi, rof të edhi, thonë, po që më duhet të edhi mua tjetëri, më rëzëtëri. Mam duhet buka ime në shpinë time me fitë e mi. Po që është kjo? Ore, Patrik, e di, ta them dhe si gjerisht, nuk ka organizata, nuk ka sindikata, nuk ka fare me ta ngrim peshtë popull, mërë ti, që është kjo me fatkisi e komit, si gjerisht, kjo është... Pa, mungone e është tresa, në mjetë. Su njoftova, a i talet a i, edhe i lirë me të tur të ketë, Deri diku pak edhe një pak shpresë ka i, se to që pak urte buta i e, me dashurie, me misie, me të tisa, por edhe a i, këtu los një qofe madhe, që tani dozinë se kusë të amari më të shumëtën. O i njën meta, hi që më këtëve njëri se kjo është poblë është ignorant, më të bëjeti që ke punirje politika. Nuk duhet menduar kështu, që ta e që i lirë meta duhet të vendosi populli këdo. Ka vendosur, e kemi dhe në 2017, në zikrështë... Jo, e kemi, e i pori nga Iliri. Qar. Dhe po të prishe koalicioni Iliri me, ta, poblit do pitojnë dheri diku. Iliri e kofto se kush është këj popull, mërë dikës. Mos t'i një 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 një
Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Përshëndes, uroj ditë mbar. Faleminderit. Eci më te, presim tjetër telefonat në këto momente. Alo, mëngjes. Mirë, çfarë të rregjë si u dini? Mirë, faleminderit. Çu dini ti? Në shnet, ai bu rekord. Ha, shtyje. Mirë, mirë. Ata më njëzot mi. Jo më tash. Kam dy gjëra. Po. E para. Këtë ligjin e votimit. Po më mat, sa liberisë për vetë po bëhet e ligjit që sidën buz vetë. Ata të vinë buzë. Kjo është habitshme më. Çai ka bosh Saliu aty vendi ai duhet shkoj parë në buz. Po s'pa bën Saliu tani mos ja, mos ja ngjecim gjithë Saliut se duket se problemi kemi Saliun përpara me ligjin e boni tjetër kush. Kemi me fakte. Vrau njerëzit në bulevard, me zilët e pa gjithë bota. Qiti ujnë dedit, a qiti ujnë, armik, i Shqipnis. Mese, kjo është mendimi jot, por gjithësi, nuk mund të etiketojmë vetëm përgjithsin të njëri mas tre vjetësh dhe mas diskutim. Sigurisht. Jo, Maria, duhet mojnë që nga fillimi më zëtëmi. Dakot, më dakot, usë jam kuna kësaj, nuk po them këtë. Po, duket si kur merimi me njeri unë dhe nuk merimi me problemin. Ky është qëllimi që asaj që po them unë. Ska, unë kam arsye një, për mua të gjithë shkojnë atje dhe verifikohë. Nuk po them burg, se nuk i qojmë dot ne në burg, i qo drejtësia. Po duhet verifikuar dhe unë jam dakot që e para që duhet hyjë në veting është politika, pastaj drejtësia, se drejtësia ka arsi rjedhoje politike, se bëja. Pra, një, tjetra. Qartë. A të kujtohë të kur hikën dhe si në shanët, si në bon dhe, kur hikën dhe të ambasadave? Saliu ishte në mes aty, me ishte sekretari partijës, në ndërodhës. Prap me Saliu, prap me njeri unë po me është. Prap me popu. Ndigja, a i ka pru shumë të këshia këti venja. A i mësoj të qëtarët e i boni hajdute, kjo turën ke vilet ke blogu, të asë nëse rote ndërodhja një. Kërë ndërodhja ishte mre. Qartë. Me pantalonat arrume, e mbërojë e bonë njëri. Pra, të gjithashtu kemi ardhur, nuk duhet t'i paraqitoj. Digja, digja, o, Patrik, ti e njëri në rumë dhe një shumë i tiru. Jo, e kam fjallë në tu, shiko. Se kjo gjona ka marrë më qafë gjithmonë, duke më marrë me njëri ju, nuk meremi me halin, me problemin për t'a zgjidhur. Jam plotësisht dakord, o jam shumë dakord me ju, nuk dua të përjashtoj as edhe një. Që nga 91-shi, 90-a, se s'po them, ndoshta 91-shi filloi zyrtarisht. Po që nga 90-a e deri më sot du të kaloj në sit, jam shumë dakord me ty. Dhe kush ka bër atë që i ka dëmtuar këtë vend, të përgjigjet për atë që është dëmtuar. Por ne kemi një zakon shumë të keq dhe nuk po heqim dot. Merremi me njeriu, merremi me edhe nuk merremi me thelbin e problemit. Pra, ky është kjo që desha të them. Nuk është se po të replikoj ty as për Sali Berishën, as për Edramën, as për asnjëri në botë. Unë e mora si shëmull, ta një shëmull me i keti shëmull, një gjotë ashtë. Po. A të hamenja që se bëjnë ligjet a me fu vetën e të në mbërë, kërkeregu deputet dhe t'jë ndërdu. Këtë të thashë edhe unë që në fillim, po nuk për e bënë vetëm sali ju, për e bënë gjithë, të desha të temë. Po, a të hamenja që se bëjnë ligjet a me fu të mbërë gjithë vetën, si të hamenja. Absolutisht, ja. Falenderoj, falenderojt, përshëndes edhe ditë mbarë. Patrik, mirë më ndjes. Mirë se erdhët, ju përshëndes. Mirë se gjeta, shëqyqë u lidha me juve. Knajsi. Unë jam një banore këto e zonës ma pakazaj tales. Po? Kam dyshë që cimë me për vete, se s'me duhen gjatë pysë ku është Saliu, s'ku është tjetëri. Ne jemi popull budalej, që nuk merimi me halët tona, po merimi me ata që e kanë bëthën e hatë me nërma thonë për i teje dhe publiku që më diqënë. E, drejtë, drejtë, që ata që kanë luft për miliardat e jo për bukën e gore, si që kemi ne, qartë. Unë kam halin tim personal, ju dhe gjë. Dhe gjithë banorët e kësaj lagje këtë halë kanë. Po. Njëherë tuk e Malazjani, të kësaj sa kamë, dhe janë bodë vija në rrugë që asë kushtë si respektonë. Aty për 3-4 ditë është një viktimë është bënë, se i kam pa lullet aty në gardë, jo për gjo. Aty nuk e ullin në shofera shpejtësin, nësë një mënyrë është lënë rralë me kalu, vizat janë, nësë kemi drejtë kalimi, dhe i satë mësë këtë makinë në rrugë, një. Qarë? E dyta, ne jemi pas stacion për dalë në qender. Ne kemi nështëta punë, nështëta dalë në punë, nështëta kam halë, se nuk me mjaftër në e gëjmë pension që kam. 8.000 lek mu se me dalë një lache. Edhe do dalë edhe me punu dikun. Ne s'kemi stacion urbani fare. Jam abonent e institutit, blej abonent regullisht dhe muaj. Po. Dhe kur të dalë të kësacioni, bol lartë në kanë që, sepse për balë Malazionit, partë e Malazioni është një stacion. Po, ke rrugë të aza, po, më e të aza. Dhe nuk kemi stacion dhe i sa dalim të dëgona. Unë i bëjë firje e në velisht, i kretoj bashkisë
kësaj njësie këti vendi, të na rishikojnë ato stacione dhe shpresoj shumë të këti që do na rregullosh këtë punë. Unë do ta adresoj, po nuk e di. Të dal nga Kazajtalja e drejt tek Dovgona, edhe atje se po të kaloj rrugët jam e pambrojtur. Për të dalë aty ke stacioni. Unë apeloj sigurisht ashtu siç thate edhe ju dhe sigurisht do të kemi mundësinë që ta trajtojmë. Sepse nuk është ta mbyllim të punën e stacionit, jo, se nuk është ndonjë gjë e vështirë të caktosh edhe një stacion, ti thua linjës autobusit që do na lësh edhe këtu. Vendosësh një tabel, kaq është ajo. M'fal. Problemi është se shoferët nga këtu, nga te stacioni atje, vinë te Kazajtalja dhe nuk ndalojnë as në stacion, po lart të kemi, por dalin atje ke autobuzat e jugut që janë me lek, ne të abonent dhe nuk ndalojnë fare. Unë i kam dalë autobuzit për para atje, sepse nuk ish hap sinjal që të ndalojnë stacion. Ata mendojnë se kjo plak nuk i di ato sinjalet, unë i di shumë mirë. Jam anku disa herë, qindra herë te dispeçet. Dhe asë një nuk është... Jo, po këtë du të arregulloj absolutisht institucioni që ka përgjithsi, bashkia dhe policia rrugore që du t'i detyroj të zbatoj. Jo, dakord, dakord. Unë nuk mund të takohem vetë me Erionin, pa i se regullon, se po ta kishë regullon, nuk na kishë qitë të autobuzet e jugut, të klubi ati, nipit sa i me të hirit. Atje jenë me legë dhe për ne nuk jelë njën fare me në lunë stacion. Ne jemi lodë duke vrapuar. Dakor. Dhe kur dalin stacion nuk ndalën fare autobuzi. Janë të papërgjeshëm. Këtë doja toja, shpresoj shumë që do në arve televizje. Shumë faleminderit, absolutisht do t'ju adresojmë dhe ja kërkojmë faleminderit. Jo, me kënaqësi, të lutem shumë, shqyrë që ka njerëz që flasin problematika dhe jo vetëm për partinë e radhës. Kështu që absolutisht është shumë e rëndësishme, nuk kanë gjë të vështirë, njerëz janë edhe ata, kanë nevojë edhe ata ta përdorin shërbimin publik, transportin publik. Kërkojnë një stacion, nuk po kërkojnë as shpikën më të madhe dhe ju lutem shoferëve apo edhe policisë rrugore që nuk është se mungojnë në atë zonë, të respektojnë, detyrojnë automjetet të respektojnë sinjalistiken. Ku ka vizat bardha, kalohet në këmbë dhe nuk të shtyp njëri. Këtu ndodhë që po kalove në vizat bardha, shtypin, po s'kalove, nuk të shtypin. Kështu që du të thyrë mrarë kjo punë, jo mbrapsht. Presim tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo? Alo, mëngjes. Mirë se erdhët, zonjë, përshëndetje. Ma, që të gjithë, faleminderit. Unë jam zonjë që ka nga Italia për mund. Po? Jam banorë në Shqipëri. Po, nga Fieri, ja, se ju dëgjoj pak me vështirësi. Po. Nuk e di. Po. Flas nga Italia, po të them. Po. Unë jam një banorë në Shqipëri të Fieri. Unë banoj të makazinat e ishtë të punimit të Bruhanit në Fieri. Po. Ndërko, ati jam rrëz 10 makazinat. Kjo qeveri, ose qeveria më parshme, ka privatizuar të gjitha makazinat që janë për biznes. Po. Makazinën që kemi në even, të fe makazinë, po ajo është bëjnë në fe, dhe 12 familje që jetoj makazinë. Pa, jetë, është privatizuar anë koma, është përshtatur si vendbanimi, apo jo? Po, këtë në pes, e ka dhe në kohë në 97, ishë kryeministri Berisha të dëgjit policat e qirit. Qartë. Dhe ndërkohë nuk është privatizuar nga ajo qeveri dhe nga kjo qeveri. Unë kërkoj një apel ose një kërkes. Në rrasë kjo ndërtes, mund të privatizohet, që të unë, sa e që bimë në Qipëri, kam problem të marrë një certifikat. Qartë. Nuk të japë një certifikat. Dhe sa unë ka paguar taksat, që nga vitin 98 jama, që dhe në 2013. Kam një pyetje, zonjë. Thatë që magazinat e tjera janë privatizuar ato që janë këthyrë në biznes. Po, janë privatizuar në biznes. Pra, e vetëmja ndërtes që nuk është privatizuar është ajo që shërben për strehimin e njerëzve, familjeve, të ish policve, apo të policve aktual. Qartë. Po, pra, kjo është se ati ku ka biznes që ka lek, është privatizuar. Ati ku ka familje që janë edhe fukarejnë, nuk privatizohet. Absolutisht për të trajtuar kjo çështje, unë të falenderoj shumë që e ngritet, sepse nuk ka kuptim që biznesit ja japim të gjitha, sepse ata kanë para, siç thoni ju, dhe kuptohet logjika, ndërsa ata që janë familjarë, që nuk kanë mundësi, sigurisht nuk privatizohen. Nuk e di, okay, më duket se e largu
iku zonja. Okej, por dërjet pyesja nëse ka pretendime dikush ta privatizoj, se mos duan ta kthejnë në biznes edhe atë ku jetojnë familjet dhe prandaj është vonuar procesi. Megjithatë, un do t'ja sugjeroj gazetarit tonë në Fier që ta trajtojë këtë çështje dhe të kuptojmë se pse ku ka ngecur, ku është ngërçi që nuk privatizohet një ish magazin që nuk shërben më për atë qëllim që ka qenë dikur, por që jetojnë familjen të. Ka qenë për policët, tani besoj se familje policësh ose njerëz që kanë lidhje me policinë jetojnë në këto ambiente. Bëhet fjalë vetëm pak larg në qytet qendrës së Firit dhe ky është për problem që sigurisht i kushton këtyre familjeve. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zonjë, përshëndetje. Miro Patrik, kur do mbaroj kjo fushatë e Ashashit që të fillojë fushata për mbylljen e këtyre lojrave të fatit. Nuk e di. Fashashin duket sikur smarova si herë këtu se sepse e kanë gjetë stilin edhe ndihmën e mbjellin. Shumë mirë u bea erë u mbyllën këto lojrat e fatit. Tani kishim një, janë hapur tre. Që të veç në dyqan duhet të kalosh përpara lojrave të fatit, pastaj të veç në dyqan. Sa po marrim pensionin e shkret, çfarë ju bëjmë të rinjve? Ne i marrim parat, i dërgojmë në dyqan, në dyqanit shkojnë në kazino. Shkojnë në kazino. Qartë. Edhe në rrofte ne, do me thënë, presim datën 3 apo 4 që të marim pensionin, edhe tani edhe të rinjë të s'ka në zhbejnë se pa punë, djerë paraja, ohoj, punoj në pleqë të jetojnë ata. Nuk, kjo gjithë, kura të rojlave të unë mendoj si qytetarë, tani nuk po flasë si gazetarë, që të ketë, sigurisht se nuk do t'ja umohojmë, mund të ketë sa të duash njerëz që janë fiksuar për lëdhë, po të ketë një vënd të posaqem e jo në zhdo hap, në zhdo cep të vëndë. U gëzuam shumë aere kur thanë që do t'i nxjeri në periferi. Tani ne i kemi mune shkolla, bre, tre i kemi aty. Qa, ta e shumë e vërtet kjo, për balë shkollës, në kratë shkollës, prapa shkollës, ku do që dalin fëmijet nga shkolla, shkojnë kazino. I dini në prindri dhe vete të ble libër, i thot, edhe hop, kur ta shikosh ka hyra ty brenda. Qartë. Të lozë. Të falendore shumë, shpresojmë që ti rikthehen edhe një herë aty operacionit famshëm, sepse... Do bëhet një gjë shumë e madhe, se u kthyen, do me thënë, tërë këta të rinjë të parazitë, po jetojnë në kurisë të pleqme. Shumë falenderit të zonjë për telefonatën dhe për sensibilizimin që bëhet lidhur me këtë çështje, absolutisht një shqetësim i madh. Është një biznes, sigurisht në masë shumë para çarkullon ky biznes, por është një biznes që po e masakron shpeshherë, sidomos shtresën e pafajshme të rinjt, njerëzit që nuk kanë edhe pa punë, të cilët një lekë u bie shkojnë e luajnë kazino. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë se erdhët, faleminderit. Ma shkason nga kjo telefonata e fundit, Patrik. Po? Ai aksioni i famshëm duket, ka 3 vjetë, një për 4, duket se së kur u bo që kja hapin hapsirat vetës, qeveria. E shkatruan një fshat, një lazarate, u ba këshu. Si që, dhe më thonë, e shkatruj partia punës, e shkatruj kjo partia punës, edhe me e pështirë që nga ka ardhë, edhe lojat e fatit po të njëta gjëra. Sikur hoqin ata tjetë e bunë vetë edhe të tretishin më shumë, po nejse, këta është ta shu. Ditën e ejte, në emisionin Opinion, të klanë Blenë Feziu, kryministri gjitha medjet u ka kërasu me kazanë në koshin dhe plerave. Pa. Se nuk e di më vjen edhe këshu kërë i përmendin këto gjëra. Edhe kjo u vërtetu më së miri me dhanjën e... e protestës së shoqërisë civile, që thoni pse nuk ngrit një zërin, pse s'ngrit një zërin. Ai u ngrit zëri, po nuk e transmetoi as i televizion, po t'u vin turp. Sinqerisht u vin turp. Kjo është baraz me fjalën që u tha kryeministri, edhe unë bashkohem me fjalën e këtij kryeministri. Jashtë masë bashkohem. Jeni ashtu si që cilësoj. Nuk e vatë një media, një shoqërit, një ashtu, nuk e vatë, po jepshi kryeministri. Ja. Kush është më e fortë? Ja, shko, zëri nuk, popullit, ka pasu, apo zërin e kryeministri? Ka pasu edhe përjashtime, mos i fusim gjithë me kazan, ha? Unë jam dakord me kryeministrin, ma të fjallën që u ka thanë të Blendi Feziu. E meritoni, e meriton populli, e meriton ju media, e meritoni ambasada amerikane, e meritoni gjithë. Hajtë miru papshin. Qartë. Faleminderit për telefonatën, sigurisht jo të gjithë në një kazanë, megjithatë problematika qëndron, sigurisht edhe reagimi tani vërtet e tha kryeministri, kryeministri është i votuar i këtij vendi, por sigurisht nuk mund të mos të ketë një lloj heshtje të tillë, mos ketë asnjë reagim ndaj kësaj problematike që ngriti kryeministri, sigurisht paktën shoqatat e medias duhet kishin një reagim padyshim për këtë deklaratë kryeministrit. Pavarësisht e thon gjysmë apo përgjysmë, një qendrim duhet kishte.
Eci më tej presin tjetër telefonata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe zonjë, përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Faleminderit. Atëherë, desha që të trajtoja një çështje të lumit Valbona, në të cilin janë vërsulur buldozerët nga më të mëdhenjt, siç duket, duan t'ja ndalojnë vrullin dhe t'ja heqin pasurtin të cilin e ka. Kjo është një padrejtësi që i bëhet jo vetëm rrethit Tropojës, por që i bëhet gjithë Shqipërisë. Valbona nuk është e Tropojës. Nuk është vetëm e Tropojës. Absolutisht, duke pas duke pas parasysh njerëzit që e vizitojnë çdo vit atje, ajo nuk është më as vetëm e Shqipërisë, por është e gjithë botës, sepse aty kanë parë edhe nga fundi botës, nga Afrika e Jugut kanë parë njerëz që kanë ardhur për pushime në Valbonë. Po, kjo është një e vërtetë dhe një e vërtetë e madhe, sepse të parët që e vizituan Valbonën ishin të huajt. Pastaj u kujtuan shqiptarët që brenda territorit të Shqipërisë ekzistoka një park kombëtar që quhet Valbonë. Qartë. Dhe nuk është e drejtë që të ngrihet një amerikane e ardhur me një thesme ilaçe nga New Yorku, ku shiti një bibliotekë mu në qendër të Manhattanit, për të gjetur qetësinë shëruese, shpirtërore dhe mendore në luginën e Valbonës, dhe mos të ngrihen shqiptarët për ta mbrojtur ato perl. Por merren me emra, me kryeministra, me plera, të cilat kanë qenë të filluara që në kohën e Fatos Nanës, të cilën e kundërshtoi Sali Berisha. Pastaj u ngrit Sali Berisha dhe i miratoi plerat dhe e kundërshtoi Edi Rama. Pastaj miratoi Edi Rama dhe po e kundërshton Basha. Do ta miratoi Basha dhe shohim kush do ta kundërshtoi dhe Bashën. Mund të jetë ndonjë Erion Veliaj e Fudiunse. Dhe mos të ngrihen për çështjen e Valbonës. Çështja e Valbonës është çështje kombëtare. Cili është apeli juaj për Valbonën? Çështje individuale. As e Tropojanëve, as e një personi. Jo, është çështje kombëtare. Drejt, shumë drejt. Shumë faleminderit për apelin tuaj. Gjithsesi. Faleminderit shumë. Absolutisht Valbona duhet ruajtur, duhet mbrojtur, duhet parë me syrin e dashurisë, e jo vetëm thjesht me syrin e shfrytëzimit. Është perla natyrore më e vizituar në Shqipëri dhe padyshim që meriton vëmendje. Sigurisht nuk kemi kundër investimeve, por këto investime të bëhen konform të gjitha atyre që mos dëmtohet Valbona, shenjë si ka se si gjen rrugët shteti. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mirëserdhë, ju përshëndes. Përshëndetje. Jam e djali nga Krutja që biseduam për të emisionin. Po. Do të komunikojmë patjetër sepse rastisi edhe fundjava përpara, kështu që do të komunikojmë patjetër që do të organizojmë fola edhe pak më herët me një zotëri tjetër nga Krutja dhe duket se është marrë shumë seriozisht dhe unë e vlerësoj shumë këtë punë të komunitetit Krutjes që ta trajtojmë dhe sigurisht ta adresojmë si çështje sa më shumë dhe ta debatojmë sa më shumë derisa dikush të marrë përsipër të jap zgjidhje problematikave. Mirë. Faleminderit shumë. Të përshëndes. Të përshëndes. Përshëndes dhe unë. Gjithmirë. Eci më tej, presim tjetër, besoj do jetë telefonata e fundit. Okej, mund të kemi edhe dy telefonata. Alo, mirëmëngjes. Po pse më ka shpejt këtu me? Jo, jemi bashk. Të lutem shumë e mbyllë telefonin kohën e gabuar, ishim drejt për së drejti. Nëse zonja mendoi se ishte telefonata e fundit. Presim tjetër telefonata. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëserdhë, ju përshëndes. Jam një i nga Fieri. Po, të rjetë time kam përnuar në Greqi, që 17 vjeç, dhe që kisha, që pasur e bera një shpi këtu. Ju lutëm, aki një mundësi të shikoni se ku do vim plerat e reja në Fier? Sa afër këndër të banuar është? Po flisni për impiantin që u miratua para pak ditësh, apo jo? Po, hajde shikojni, plerat atje ku ishit vërtet ishin në një vend shumë të këhi. Po hajde shikoni sa afër portës është ai vend. Dhe sa banor ka rrethë për dallë këtij impianti. Absolutisht kjo shumë e drejtë, ju thoni. Ju lutemi shikojeni këtë muhabet se janë shumë familje. Sidomos ujrat e pishëm do dalin jashtë përdorimit gjithë fshat, gjithë qytetet, pi ujë nga puset. E drejtë. E paktën kjo zonë me sa di unë funksionon vetëm me puset sepse nuk keni sistem furnizimi me ujësjellës apo jo. Po, ju lutemi, shikojni vetë, njerëzit e si puna tja, si pune kashve, nuk ngrijen të kërkojnë të drejtën e tyre. Ja, drejtë.
Unë të falenderoj shumë dhe absolutisht është çështja më e rëndësishme për të, pra, të kuptohet se sa ndikim do ketë qytetar. Vërtet atje ku ishin plerat, ishin në një vend në mes të qytetit, e pranoj. Kjo s'do thotë ja heqim qytetit e t'ja ngjeshim fshatin. Prap qytetit, prap afër qytetit. Ose edhe një pjesë tjetër qytetit. Një herë të fryj, prap do vej prap në qytet. Kemi erën e gazit kjeshe. Nuk durohet. Tani kemi dhe mbeturinat dhe vend të dyja bashk është një sëmundje, një kancer për këtë vend këtu. Qartë. Unë të falenderoj shumë dhe absolutisht duhet parë, sidomos interesi qytetar në çdo lloj vendimarrje. Unë e vlerësoj shumë reagimin tuaj si qytetar, si një emigrant që ka jetuar në një vend ku qytetari trajtohet në mënyrë të drejtë dhe jo në mënyrë diskriminuese, duke ja kaluar plerat e qytetit, ja kalojmë një zonë tjetër, thjesht për shkak të një leje që ka marrë. Duhet pasur kriter. Nuk mund të bëhet impiant trajtimi, riciklimi, mbetjesh në mes të një zone të banuar. Çonse ka se kush është kjo. Megjithatë unë vlerësoj dhe sigurisht duhet edhe mediat shkojnë e ta shohin me vëmendje këtë problematikë, ta adresojnë këtë problematikë dhe të kenë mundësi ta trajtojnë sa më gjerë që të kuptohet se sa afër derës shtëpisë ta zotëria është vendi ku trajtohen mbetjet. Me të drejtë e ngrej këtë shqetësim. Unë i falenderoj gjithë ata që telefonuan sot, sigurisht ka pasur problematika nga më të ndryshmet, që nga dhuna, kërcënimet deri edhe tek problematikat me mbetjet. Faleminderit shumë, qëndroni në programin vim të Ora News dhe të Channel One. Si gjithmonë, mos hiqni dorë nga Radio Ora News, 96.7 MHz, gjithmonë shoqëruesi juaj i informativ në rrugë. Mirupafshim.